shumë që jeni për para ekranit të Top Channel. Faleminderit energjisë të jashtëzakonshme në studio. Ish banorëve që janë bërë bukur të vejut si gjithmonë, natyrisht Olit dhe Ardrit që janë me mua sonte. Uroj shumë të jeni në një gjendje të mirë shëndetësore, sepse këto ditë po dëgjojmë gripra nga më të ndryshmit. Njëri ka zënë edhe Arbrin. Ti je mirë? Kështu që i uroj Arbrit që të shpejt. Deri në orën 12. Pastaj aq afër do e marrësh edhe ti. E sigurt. Sonte shumë për të diskutuar, me sa duket dy shokët që hynë si shok të paktën brenda asaj shtëpie, vetëm po luftojnë edhe me kthimin e Meritonit në shtëpi. Po ashtu shohim se Egla dhe Romeo kanë filluar të bëjnë një lloj aleance kundër Julit. Ky fundit ishte shumë i lumtur kur Egla u largua nga shtëpia dhe nuk është se e priste shumë rikthimin e saj. Dhe jo vetëm aq, po do të flasim pak për dy surpriza shumë të bukura. Më saktë, njëra është një surprizë shumë e bukur që do t'i bëhet Meritonit dhe një tjetër është një rrëfim shumë i ndjerë dhe personal i Rozës, e cila me sa duket, ka vendosur që në këtë Big Brother të tregoj dhe copëzat jetës së saj, si në një farë mënyre për t'i treguar publiku dhe për të normalizuar disa gjërat të cilat ne në përgjithësi zgjedhim që t'i mbajmë për vete. Këto dhe shumë të tjera sonte në Big Brother, kështu që na ndiqnin. Dua gjithashtu të përmend faktin se shumë miliona shqiptar janë duke na ndjekur nga dy kanalet digjital bit 24 orë 24, por sonte gjithashtu dhe t'ju kujtoj se ka filluar të transmetohet një nga filmat më të dashur dhe më të ndjekur, më i ndjekur në absolut i vitit të kaluar në kuadrin e dashurisë, është ekskluzivisht në kanalin Gol si edhe në VOD. Ndaj, bëni abonimin tuaj në digital të cilin gjatë këtij muaji e përfitoni me ulje çmimi deri në 9000 lekë. Do doja gjithashtu të kujtoja se vazhdon televotimi për liderin, keni ende pak sekonda kohë dhe t'ju rikujtoj atë që ju thash të shtunën se lideri sot do të ketë një rol të madh në televotimin e radhës, përveç vetes, që natyrisht është imun, do të zgjedh edhe tre emrat që do të jenë imun nga ky televotim. Pjesa tjetër e shtëpisë shkojnë automatikisht në televotimin që do të hapim sonte në përfundim të mbrëmjes. Kështu që votoni edhe për pak sekonda, ndërsa ne shkojmë në shtëpi dhe i themi mirëmbrëma yjeve tan. Shkurta biçi. Kur dikush është në qendër të vëmendjes, gjëra nga e shkuara e tij apo e saj ribëhen edhe një herë shumë, po shumë popullore dhe shumë të ndjekura. Dhe një nga videot që kam parë gjatë këtyre muajve ka qenë një shprehje të cilën Egla e reputonte shprehjen e saj të preferuar, që thoshte: "Dje isha e zgjuar dhe doja të ndryshoja botën. Sot jam e mençur dhe dua të ndryshoj veten." Rikthimi i Eglës në shtëpi ka bërë që Romeo dhe Juli të vazhdojnë përplasjen e tyre, por kësaj radhe në një hije krejt tjetër. Me sa duket, hamëndësohet për një lloj aleance të pa verbalizuar mes Eglës dhe Romeos kundër Julit. Shohim bashkë klipin. Ta po i ruaj për Eglën. Juli, po doli me Eglën kok në kok, me këto fiton. Dhe shoku i të dhan këtë brek në dorë, Visiani do ta. Vishi për nominime. Kur dalë kok në kok me Eglën, vishi se do të duan. Unë i thash do ja adhuroj Eglës dhe ka përduar para shqiptarëve dhe do të ti. Vishi. Si për pantallona. Vishi si për, edhe unë do vesh ato të bardha. Zgjo paralizoj komplet, të mbiu. Tash di nga jeta ime se ka ardhur Egla, di nga jeta ime. Po po zel do ti nga imja. S'merrem unë me ty mo. Ti më ke kushtuar këngë. Që një ulet ishte më kap me mua, duke ra Romeos, do më kalonte me spon. Ti çaj më zgjitur pa mua. Po, shumë. A ti më mallin për mua? Shumë. Se dhe the. O vdes. Juli di veten babushin e shtëpis. Në vërtetë po bën asgjë për të qenë ti. Do të sora koma. Do të mosh ti. Unë jam instruktor. Unë thjesht mund të bëj zbor. Po bëj zbor. Në bret. Në bret. 40 mijë. Po bëj.
Ma nga zëm paniku që kur kam dëgjuar nga dhoma e bardhë që bërtisnin, më dukshë shumë shëmtuar. Ndot nga ajo që kam dëgjuar. Shqip. Çka ke dëgjuar? Ulërima pa fund. Ku fjala ka marr fund? S'bëhet komunikim me fjalën. Me çfarë bëu? Me çdo lloj mjeti tjetër përveç me fjalën, e bën re. Si fisë zulu. Po ata e kanë komunikim atë ulërimën. Ju ku e keni mësuar me komunikim me ulërimin? Unë kokën edhe lulojem. Ne jemi në Big Brother dhe jemi të gjithë njësoj. Shefa, drejtora këtu s'ka. Jemi të gjithë njësoj. Unë nuk kam vënë mend. Ço do të thonë ke vënë mend? E di si transformon gjërat i ulët. Jo, shi e ti mos e marrim. Ti s'po bën asgjë për të shtëpi. As edhe një lloj gjëje. Vazhdo me Romeo. Në ti s'vevi do të thotë. S'do me mua. Je skualifikuar. Ti s'merresh dot me mua. Jam e rifutur nga publiku që ke bëu Egla. Respekto publikun. Mos fol me publikun to njerëz. Ti je ti negativ. Ti merr dhimë skualifikimin tim vetë, s'm futi publiku brenda. Po, skualifikuar nga veprimet e tua të shëmtuara më zemra. Dhe ti tregon sjelljen shmi, ti ke futur frymën negative, do se kam futur unë. Unë jam aktor humori në zemra ime. Ti je një artist i madh. Unë jam një artist i madh, jun, por një njeri i vogël. Ti je veprime të frikshme. Dhe më skualifikon. Dhe më skualifikon, po jam më keq. O kryetar, po sillesh shumë keq me jurë. Njerëz që nuk e mendojnë si ty, ti bëhesh konfliktual, të mbet fillin, të mbet debatin, të mbet fuqinë e fjalës. Ti je thonë ignorant, ti thonë ignorant. Ti jam më fjali për këtë gjë. Kaq. Ignorant jemi të gjithë në fushat e ti tu për shkak të edhe njerëzve të tapur fare du ordinar. Po. Ti thon, ha? Okej, dakor. Atje ti çike. Ti bën pyetje idiote. Ai thon njerëzve të tapur ordinar. Sepse njerëzit e afërt janë njerëz zakonshëm. Meriton një përgjigje idiote. E ke majt proces verbalin e bisedës së djeshme. Ti je një delikat bullizues, i shqetuar komplet dhe i ul njerëzit do më ul për tokë. Edhe me të mira dhe me të këqija. Këtë do më ul me të mira, ti do më ul me të këqija. Je një robot delikrus tani. Mos fluturo me. Ma theti, unë s'po fluturoj fare. Mos fluturo, fil. Po e ke çoti. Stupi Euli. Mundesh edhe mos më fol shumë. Kur nga mentorja, ai është lëshuar sepse e din që e mbron ajo. Derdi nga atje me biberon loj, futi hapë loj, ty po them edukatorja, jo më fort. Ma e biberonit. Të bëjtë gjithmonë mu për të rënë Romeos duke e intimiduar, duke trajtuar si fëmijë. Shefe, kjo, me na po këtu, shefe, duka, sa një sekretar e shkët shumë dosja. Merë me cunin edhe verë me fjetë, trajtë për në vjetë dhe verë me fjetë. Ta pësojo si bërë, se ka fëmijë, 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 më vjen shumë mirë që të kek. Ti lojtarja modhe. Unë lojtarja. Ti apo shefi i shtëpisë do, po jo sa ke mund të jau tjerë. Edukatorja, edukatorja që kam unë, nuk e di çaj histeri kolektive i ka zë. Histeri kolektive është fjalë tu. Ai dobët ja. Çuna. Ai si dobët ja. Shumë dobët. Juli. O Juli. Hajde se kam dhe i biberon, hajde ta jam biberon. E ka jeton tjetrin si legend, e ke bërë si legend. E ke bërë si legend, e ke bërë si legend. Po thot burri e ke bërë si legend. Është skandal, allo. Është skandal. Degradon situata me atë, allo. Është i rënd shumë i rënd, ofenduar. Se ul veten e bën batu, ku ti thua legend? Ku do luftosh ti, ku ti thua legend? Po i pa fty, ku ti thua legend? Ja te rezi apo jo? Ja, ma e glas. Ja ça burri e di ora. Kurse fjalë po bën vetë sa i pështir jora. Ky ti ordiner. Ka thën gagaç sa herë, pastaj më tha Laro. Çfarë do të thon Laro? Çfarë do të thon? Degradon muhabeti. Legend, kalamar, biberon, çfarë do muhabeti? Edhe prezi përdori. Ne nisi biseda kështu, pse unë s'di gjëra për ty? Po do se kam neuni tash, po s'përdor asgjë tash. Unë nuk përdor gjëra nga jashtë, jam si ty. Nuk jam i ulur. Po skem me detaje ta thot Laro. Ma thuj. Me detaje. Gjë të tjera thot. Po do un kam thënë informacion ta që u kusën ekzis. Edhe për ty sa kam thënë tha që del. Dali tash të shih vetëm thuj. Vetëm thuj. Si? Thuj iki sot. Vetëm thuaj. Po pa tjetër që kam informacione për ty ore. Qëpa informacioni? Ka Romeo të cilin po të ma thot unë dal nga shpia. Jo, se i burë thuje. Atër unë nuk ga boj. Unë do të pysë prajmë që të bëj legionit. Do të thë, pyte që Romeo që informacioni ka për mund nga jashtë, që do të thot nga jashtë. E nisim nga bishti që të shuajmë kuriozitetin e atyre që mund të jenë kurioz. Romeo, çfarë informacione ke të cilat do ta nxirrnin Julin nga dera e kuqe? Atëherë ta them
Se vë momentin. King face, king face. Hop tani, haj, haj. Qetso. Hajde zot, më ndihmo. Informacionet lindi biseda kështu duke e di si lindi biseda e pam në klip. Juli e deformoi si çdo herë që i deformon bisedat e veta dhe i jep një tjetër konotacion gjës. Thot që nëse ti thua, sepse unë vojtosha mos i përdor një gjëra nga jashtë, sepse unë këtu nuk kam përdorur tek askush, asë edhe një gjë nga jashtë. Po përgjigjo, pra ti nuk e asë një gjë që mund të thuash sonte që do e nëzirë të Julin jashtë. Si? Ti nuk e asë një gjë që mund të thuash sonte që do të nëzirë të Julin jashtë. Jo, jo, të them të të tregoj fix. Të të tregoj fix. Dhe unë i thash, ne jemi të gjithë në një rrë. Romeo, e kemi parë, e kemi parë, e dim. Po, pra, dhe ky e trajtoj ashtu, qa informacioni do më thuash ti mua që do më nxjerri mua jashtë. Unë nuk thash që informacioni që do të them unë për ty, është i thmeshëm, unë di një gjë që se di asë njëri, si që ka bërë dhe ka thënë Rikja, që ke mision. Unë nuk e thash në atë kontekst. Unë i thash unë sa të duash ti të mundohesh, unë nuk të përdor gjëra nga jashtë ty. Dhe më tha, nëse ti më përdor gjëra nga jashtë, unë dal jashtë vetëm dhe Rika, Rika për çfarë ke ti? Si? Atëre, Juli nuk të regon kur rogën e ti, unë di rogën e ti dhe e ka shumë të lartë dhe nuk i duhet këtë shmim. Dhe nuk ka shumë në atë kontekst, por Juli vdes si ti smadoj këto gjërat edhe të thot do të apyës në prime të i gjënë, do të nëzjeri keq dhe në një situatë që unë nuk ja thash pa pik tendence. Po të gjithë më i Juli, unë jam rritur, sa e kemo Juli? Si që a i ka shumë, Juli nuk e të regon kur. Gjëra për njëri tjetëri, ku ka punua? Juli, do e të regove ti, do e të regoj unë. Qita Juli, ama. Po ja ti dhe o rogën, po së shkjo. Nuk është, nuk është, e para nuk është etike. Atere, elëm këtë, elëm këtë. Dua ti të regoj, mësak ti kujtoj publikut, edhe pse jam i bindur që publiku që në ashe në mënyrë, këtë ju në fetare, gati-gati, 24 orë, 24 e di mirë, po duha ta rikujtoj faktin që për para se Egla të skualifikoj nga shtëpia dhe të shkonte në dhomën e bardhë, komentohi të banorët, të disa prej banorëve, një loj afërsie që ajo kishte filluar të kishte me Julin. Ma dhjek, e mbani mënd, Arbri Ori, e kemi diskutuar edhe këtu në studio, këtë loj afërsie të quditshme në dukje mes dy rivalve, po themi. Kur ndodhë që Egla merë vesh rezultatin e zarfit të zi, pavarësisht keqardhjes sa ti momenti në vazhdimësi të debateve, Romeo ishte banori i cili trumpetoi me të madhe që Egla ishte një nga lojtaret më të forta, masa ishte dhe më e fortë se unë, ndërkohë që Juli tha që shumë i bëri që doli, nuk e mendoj si ty, nëse e mendon ti ashtu Romeo, vazhdo. A ishte kjo arsyeja Egla pse me kthimin tënd aty brenda nuk filloi marrëdhënia me Julin aty ku e kishit lënë përpara se të ndodhte apo kjo s'ka të bëj? Kishte ndryshuar para se me dalë, po keni harru një detaj të vogël. Ka qenë që natë më njësë. Ka qenë që primin para se dilte Egla, kur i erdi nga studio, më falë për ndërhyrin, për kur i erdi nga studio që ti na duker si një ledionë, aty ktheu, sepse nuk i erdi farën mirë që të gjëkte, dhe ktheu që atë darkë. Që atë darkë. Po ki paresysh që ishte primin së shtunës, ktheu atë darkë dhe atë paradite ndodhi ajo që, do me thënë gjërat ka ndodhur orë në orë në basë orë. Ledion, i thash Julit, do me thënë pasi juve Arbri prononcoj një Lediona, i thash Julit, mos merë koma, të lutem rriur, baj vëndin. Ashtu është tete. I thash, teta e syve të tu që të pulcasin, mirë? Nuk e ke këtë konfidencë në mua. Ta një urtë. U bravo. Para se të dilja... Syti përmende... Ta një shtë lutëm. Ashtu vazhdo, se po të regon që jenë një zonjë në vërtet. Ma lërë mua ta të regoj zonjë. Meriton, a mund t'i lëmë njerëzit të flasin? Se po të thua në një që të zgjohë, kjo është i të... Para se të dilja, Juli, i thash, me njerë sa po kam baruar prime, i thash, Juli, unë nuk marë komanda nga studio. Nuk është koha tani që më pëlqen të marë komanda, apo të filloj ku di unë qëfar do të fillosh ti me mua, a i filloj direkt me të mbrëmje, duke më thënë, nuk do zihemi tani, duke më nga të smukë shtu, unë u irritova dhe i tregova kurizin dhe mbaroj me Julin ditën tjetër, u skartova, dhe nga dera e izolimit, kam dëgjuar një shërë që ka bërë Juli me Romeon,
Un thash e ceka në primin kur ju that një lediona, ju thash un preferoj të njoft mirë kundërshtarët para se ti kem kundërshtar për vërtetje. Dhe misia ime me Julin sigurisht që nuk ishte fake ose afrimi ime me Julin nuk ishte fake, po un doja të shifja lëvizjet e Julit, mendimet e Julit, nuk e njoh këtë person jashtë. Çfarë kuptove nga Juli ose për Julin në momentin që ti ishe në izolim dhe deri diku disa gjëra arrije të dëgjoje nga shtëpia? Po, kuptova që Julit nuk i bëj vonë fare, ishte i lumtur që në mënyrën më të lehtë un kisha dal jashtë. Dhe dëgjova një Romeo që ndoshta për interesat e ti, ose ndoshta sepse vërtet është i lidhur shpirtërisht e din pasionin apo emotivitetin e Romeos me mua, dëgjova që Juli i thoshte diçka, ky i thoshte diçka tjetër, derisa më ngeli në mend fjala e po i pas ke pas idhull, i thot Juli këtij. Ma thjesht me likë kaq, po pjesa. Ila, a ndihesh ti borxhlie ndaj Romeos? Jo, jo. Si? Nuk ndihem borxhlie ndaj askujt. A ke marr pozita më protektive ndaj ti gjatë këtyre ditëve? Jo, sepse Romeo është adult. Juli tha një fjalë mësuese, edukatore dhe papagajt e këtij turtullat, mos e them në një lavë tjetër, fillojnë dhe e thonë, sepse mësën shpejt këtu turtullat. Êshtë mënyra me turtullat. Dhe tentojnë dhe i dimidojnë, por që... I japin eko në përshpi, pa ditur fare qëfar po bëjnë, qëfar po thonë. Juli ditë qëfar bënë, dhe prandaj më irriton, por Juli më ka ardhur sot, ashtu si që... I kam kërkuar pas dite, po, pas dite kemi parë që keni komunikuar në ndryshe bashkë. Dhe kemi bërë një debat zotërinjsh për mua dhe shpresoj që ta kemi në vazhdim këtë duel zotërinjsh, besoj se po, shpresoj që po. Dhe kaq, nuk jam rinose as Romeos, as Julit, as kujt, me thonë të drejtë. Juli, a shikon ti një lloj aleancës, siç e thash edhe njëherë, një aleancë e cila nuk është se është e thënë, po mund të lexosh ndër rreshta, mes Eglës, Romeos dhe Heidit kundër teje, të paktën nga sjelljet e këtyre 72 orëve të fundit? S'ka nevojë të lexosh fare mes rreshta, është e dukshme aleanca. Kundër Julit më me Ledion, kundër Julit më, ja kam thënë, unë rrim me këta njerëz, sepse po i përdor, po i përdor për të qeshur. Bashkë folëm, unë i bëj një pyetje Julit, Juli do japi përgjigjen e tij, nëse nuk të pëlqen përgjigjja, do keni kohë ta diskutoni edhe mbas show-t. Po Juli. S'ka nevojë të lexosh mes rreshtash, aleanca është e dukshme, nuk e di nëse është kundër meja apo shëndsi ka kjo. Ka rëndësi që këtu ka një aleancë. Mi shiven mizansena, shiven mendime të përbashkëta se si e mbroj njëri tjetrin. Po si që ke pas ti para njëve? A ka mundësi të lutem, nuk po e quaj gabim. Okej, e ke pas ti para njëve, kishe dhe ti aleancë. O Romeo. Okej. O Romeo. Okej, thjesht po them, ti jemi koherent. Po ma kam pas dhe unë aleancë. Okej, ta pranova pushon. Unë jam këthyrë dhe Romeo për debatit të ditë. Tani, duket është shkrete dukshme, me këthimin e Eglës kemi një rikonfigurim të kësaj, sepse Egla ka një tendencë her pas here për të qenë autoritarja në këtë marrëdhënie dhe jo vetëm në këtë marrëdhënie, po edhe në shtëpi uluti, çoti, mos bërtit, mos bëj, mos bëj, mos bëj. Pra, a ka mundësi të lutem? A ka mundësi më nga mirë, më duket mua. Kompleks i madh. Po më lër më të gaboj, më lër të gaboj. Po se po më etiketon më zemra ime, po më etiketon dhe nuk e pranoj të më etiketon. Dhe ti dhe nuk fola. Jo pra jo. Po pak edukat, ti çfarë problemi? Shef llokun është ai nuk të pëlqen, nuk të pëlqen. Po të lutem mos shkoj ti çitur. Më fal, le të bëjmë dakord për të mos rënë dakord. Vazhdo Juli. Ta çoj deri në fund tash. Ka një kakt e tendencë dhe unë jo më koti thash, këtu shefa nuk mund të ketë në këtë shpi, por do jemi njësoj të gjithë, do flasim kur të na vi për të folë, qof dhe gabim, qof dhe gabim, do në tash jo i ti shefi, të njofë si shef, do bërtasim kur të na vi për të përditur, do ulim zërin kur të na vi për ta ulur zërin, dhe do të diskutojmë kur na vi për të diskutuar. Juli, a e shikon më të vështirë qëndrimin tënd në shtëpi dhe qëllimin tënd duke pasur këtë aleancë që deri përpara 72 orësh nuk ishte? Jo, përkundrazi këta ta bëjnë më të lehtë sepse Egla ka një tendencë për t'i ulur njerëzit me cilët ajo rri, duke i ndërhyrë në çdo debat, duke i mbrojtur, a ka mundësi më kur të lutem, po të lutem, po ju lutem, jo me kaq përshtatshëm Jul. A ka mundësi të flasim me këtë vëmendje? Po ka mundësi, po jo poshtë. Jo me poshtërsim, jo. Jo me poshtërsim, jo. Atëherë, edhe një herë për të gjithë ju. Secili
cili flet si ti teket. A ka mundsi më vëllai? Dhe mirë do ishte të kishit. Po nuk ka rëndsi fare, siç po flisni secili prej jush për tjetrin, secili do ketë kohën e vet të limituar sepse jemi në një show i cili fatkeqësisht nuk zgjat 24 orë për të dhënë një përgjigje të shkurtër të asaj që mendon. Nëse si je dakord me përgjigjen, do kesh kohë ta diskutosh ose thjesht zgjidh mos jesh dakord, kaq. Juli, përfundohet të duhet. Po ta, ta cedi në fund. Dhe duke i parë të lëvizje, se si shtoni me Romeo në tërheq nga, nga debati me meritorin, si i thot ulu, ulu, mos bërtit, si i bërkëshu, si mbron këtë tjetër, pas se të sfarë, duke i parë të lëvizje, unë them që kjo për i trajton si kalamaj këta. Po knaqë, me ta. Sepse këta, si duket, në mëndjen dhe saj, nuk mbrohen dot vetë dhe ka nevojë për të. Unë jam okay. Treguar të mbrohen dhe në saj. E kuptoj. E kuptoj. Egla, kam një pyetje. Egla, kam një pyetje. Nëse Julin... Se kanë kundër meja, kjo s'mi intereson. Po që ka një lancë, ka një lancë. Egla, nëse Julin e konsideron kundërshtar, çfarë e konsideron Romeon? Kundërshtar gjithashtu. Okej. Të gjithë janë kundërshtar. Ardhë në lidhje me situatën. Ne jemi në një garë për Romeo është koherent me marrëdhënien me Eglën, edhe ka shprehur këtë, mbase tha është lojtari më e fortë se unë. Mua më duket që krisja më e madhe ndodhi kur Juli Egla e pa tek klipin nga hera e kaluar, që Juli të domethënë ishte i lumtur ose nuk i mungonte fakti që Egla kishte dalë. Shoh një aleancë midis Romeos Heidit edhe Eglës, ose ndryshe le ta quaj bashkim interesash brenda lojës, dhe nuk mendoj që ka qenë vetëm me Julin, por ka qenë dhe me një marrëdhënie tjetër aty brenda shtëpisë, ku janë pajtuar interesat për të qenë kundra një banori tjetër. Okej. Asnjë person fare të kem krahu që kundër një krahu tjetër. Domethënë është fare pasakt. Është fare pasakt. Jo, Mario, është pasakt. Po, nuk edhe fort rastishme nuk është që sa herë për shkak të bën Romeo një diskutim. Përfshihesh edhe ti. Kam nevojë të qesh as. Do të thënë njerëz më japin energji pozitive. E kuptoj. Me këto rish, me këto që thotë tete mëse se tete mëse se tete mëse. E kuptoj, po. Nuk është se nuk është se nga diskutimet që bën ti to 85 ditë kam parë ai kërkesë për të qeshur. Domethënë në lojën tënde, nuk është to 85 ditë them, nuk është se kam parë ndonjë. Unë nuk qeshur, kemi profesionistë që mendojnë që do të jesh e qeshur, them. S'kam parë ai lojë që ti e ke. Ti kupton në këtë, duhet të qesh. Dhe njerëzit që më japin këtë energji janë dy. Po pra, po, edhe nga loja që ke bërë, them, nuk është se e ke shfaqur që kena i kërkesë. Edhe Hidi nuk është profesionist të qeshur, se po e marrin të mirë qenë që Romeo është. Si profesionist të qeshur. Më japin energji. Egla, që s'do bjerë dakord asnjëherë mas gjë, është e dim edhe është e vështirë që ajo të bjerë dakord. Opa. Për mua, të paktën që prej fillimit kemi diskutuar aleancat që tregojnë që ke një farë fuqi, kështu që nuk shoh asnjë gjë të keqe që të ketë aleancat aty brenda, dhe aleancat mund lindin dhe me simpati dhe me të ndjerë mirë. Kështu lindin dhe shoqëri, kështu lindin dhe martesa, kështu lindin gjitha. Unë mendoj që ndoshta ata nuk e kanë parë si një aleancë direkte, sepse që prej fillimit janë zënë, janë shqyrë me njëri tjetrin, edhe Romeo dhe Idi dhe Egla, por në këtë moment... Po klasë ta njëse, naturisht që para 2-3 javësh edhe para një muaj ka pasur shere, se shere ka gjithmonë, por në 72 orë dhe fundit, që ka lexuar? Në këtë moment, ndoshta dhe nga përjetimi që pati Romeo nga dalja Eglës, nga Egla përjetimi që pati vetë, Heidi gjithashtu, ajo tha që më ka munguar vetëm Heidi brenda shtëpisë, kështu më duket krejt e natyrshme që ata po ndihen të pa kompleksuar në pozitivitetin apo ndjesinë që kanë për të qëndruar bashkë. Tani kjo ndjesia sigurisht do reflektohet edhe kur ka sherrë, kur ka debate, këshillat që japin njëri tjetrit. Që doni s'doni ju për ta ndarë me thik, aleancë, apo shëqëri, se kështu nga pëlqen, do jetë gjithmonë e vështirë dhe për mendimin tip, mos hyni kod në të tila graska, se aty brënda në fudidës, për mua, dhe të një jeni aleancëa më eftot sa do që jeni vetëm. Jemi vetëm. Okej, për aleancëa do të vazhdojmë të flasim gjatë kësaj mbrëmjeje, por për momentin duhet të them diçka në studio, mbyll një lidhjen me shtëpinë. E mbyllëm? Publicitet. Në Big Brother
emocionet nuk kanë të sosur sa tek ato pozitive, si tek ato jo dhe aq pozitive. E kujtoni, besoj, ditën e shtun, folëm në studio për një veprim seksist të Romeos ndaj Eriolës. Dhe pavarësisht se tonet në studio ishin goxha të larta dhe të qarta për të kuptuar rëndesën e asaj ngjarje, Liami ka bërë një deklarat të interpretueshme ndaj Heidit. Do e shojmë në klip. Ishim duke ndenjur aty dhe kaloi Heidi edhe iku. U nervozum Liami me Francesken. I them, o Heid, vetëm i kalim bën ti dhe i ndeze këto. O dha, një tardë dhe i hera jo. Desperados dhe Renacakos. Mosu boni smerakos se do t'ju dërgojos largos kësaj shpizhos. Unë thash Liam Desperados, por më mendi që bën këto gjeste. Trejtoj. Që mos rrish më, që do rrish drejt kur flasësh me mua. Se nuk e di unë se çaj e marr jashtë po. Tu brenda. Jam kaq të dalë vizitë të trupit tënd që më tregojnë shumë gjëra, modele. Sa do të thon ti thuash një femre spërdridhesh, të dukesh çafon e ke bër. Është vulgare, është tendencioze. Me denigru femrë. Hoqa mikrofonin edhe shtyva ova. Ka? Francesca. Bëra mirë, ha? Ale. Jo, se di. Së përishë ma zë. Lagën vetëm një femrë. Lagët vetëm një femrë? Vetëm një femrë. Jeni bura, pishmarin. Me dëshirën tu e po me dëshirën e se? Unë vetëm me dëshirën ti me bëra. Se isha aqi tensionuar sa se ke i dërë. A dojë të lagë një femrë? Ta lagësha dhe qa të lagur e kam bërë lalë. Bravo. Sinqerisht, kjo është e ullët. Kjo është aludim për një që shumë të rëndë, s'ta dish këtë gjë. Jo, aludim për gjëra të rënda. Sa ka lumë një prime që na than mjaft me komente seksiste bla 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 etj etj etj, kur ti ja kput të nesër më. Ec, ec, ec. Skandaloz. Ha, çive si ec, si model. Dush apo. Po aludonte që kur se di se çfarë bë ju në format e trupit tim që spërdridhem jashtë, diçka imorale. Kto aludimet me mua mos guxoni jam. Pa, mund tjetë dhe një modelizëm e tjilë. Për më shantë, që gjumë në rrugë me të dojnë fare, ti mua. E dojnë më shantë fare. Të lutem, si e frikshme, mos më folë fare. Jullë dedra është aji që ka thënë unë Heidin se tu për të futur në kravat. Tani ti nuk mund të në bësh në moral kur ti s'ke moral për vete. Në revizjet e trupit, thash, duke se që ke bërë jash. Ha! Po pa, një skandalon. Pare se jam rëzit, se unë e di kush jam. Më bëhet qefi që i delë ftyra njerëzve me qëtësin më të madhe. Vetëm me një hecje. Qërë që majtë e ama? Më gjenë të lipa, pare! Jo, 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 se me ta bo t'ju e këte fare. Sa i shpif. Si të dua unë për drell. Kalua kopi për qërë. Po për drillu sa dushmi. Po s'jam për drell. Po bami që dush. E pa i herë të baci, nuk prevalon kjo pjesa e femrës, bugur, kuptimin, nuk lun me këte baci. Interesa qima. Francesken aty e cila e dëgjoj shumë mirë dhe nuk reagoj. Ndërko që është vet një njeri i pasarelave. Rimero me atrimi! Rimero me atrimi! Juli Kneji isha Francesken, nga ana tjetër i dhe për Edin. Bëj e si të dhe mund mos bëj qa bëju në vla. Të më provokoj i të ndenjë. Ha? Të dhe morë. Ha? Mos u dritë, që ke me atëgutë? Që e thosh ku dritë, se se di unë që ke bërë jashtë? Pse Eriolas ishte për të mbrojtur? Apo kur është Heidi ka një standard dhe kur janë vajzët e tjera në shpi janë standard tjetër? Mosu përdridit ashtë se përdridit. Ajo tuna që bën jashtë. Qa të duhet? Duke shka më tupi. Të përdrot ty? He, më vjen përdo. Të përdrot, vjen turma vetë janë. Rara, ere, pse dridesh? A i kujton se do më tremi mua me një sjellje të tillë. Edhe pret që mos reagoj. E shiti atë ftyrën për të copë loje, nuk e shkëton me sy. Dua. Ika ande, çka të qasje ti dridhesh. Vaj ça dua. Kush je ti, Skënderbeu? Ka i drurit. Ku je ti? Je ti me
Iko, ajo ishte për të dyja palët, unë i kam thënë Liamit pak. Jo, dua vetëm deklaratën e Liamit karshi hejtit. Liamit pak, i kam thënë Liamit ka qënë gabim. Ata kam thënë? Okej, qarë, dua të di opinionin e Rikes. Rike? Atë që ka thënë Liami interpretohet në faktikisht keq, edhe hejti mund të përdridhe ca ti doj qefi, jo vetëm hejti, po gjithë femrat. Lidi? Unë kam bisedu vazhdimisht me Liamin, ju kam lut për t'i kërku falje hejtit, kam bo paralelizmat edhe me rastin e Romeos, pa e kam pa dëshirën e zjarët e të flakë të Liamit vetëm për dalë në prime, dhe ja ku është, kërkoj falje më mirë. Ne në këtë shtëpi kemi parë shumë banorë që e thonë një fjalë, ndërkohë që... Mos kur... përshko aty, si të duket deklarata? Deklarata la vend për keshë kuptime, pa tjetër, po besoj që kjo ishte qëllimi Liamit. Që të linte do të kishte gjë mirë. Po ti e bëre vetëm më mirë, jo në kushet më fol, por apo Graciano, jo më pak se sot, un Liamin e kam shumë xhan, edhe jo më pak se sot i bëra një bisedë që s'duhet kaloj limitet, edhe nëse duhet të jesh aktiv në këtë lojë, nuk duhet të jesh me ofendime dhe me përdorime të me epitete të tilla dhe me shfrytëzime. Liam, çfarë ke parasysh ti kur thua modele? Atëre, i mbroma një herë gjithve. Ideja është këtu. E vetëmja situatë, e vetëmja mënyrë që unë kam kontaktuar... Unë përgjish pyetjes, Liam, unë përgjish pyetjes. Çfarë nënkupton me fjalën modele? Një pasarel, një hecje, dhe asë një gjëtjes. Në cilën pasarel që ti... A ka mund që të cohu, o Romeo, Romeo, Romeo... Qa pasarel e bërë? Romeo... Interpretim si që qa... Romeo... Bërë qasë... Mos të ka marë mali për domën e gjumit, Romeo... Është interpretim si... Atere, Liam, këtu me mua të lutem. Po, po, Lidion, të dëgjoj. Në cilën pasarel ke parë, atë gjën që bëre ke dhoma e rëfimit, e cila më shumë të ngjan me gocat që kërcejnë të tubi, se sa me ato që shohim në Fashion TV? Atere, nuk e di pse unë dole ke stripje, pa ishte vetëm emocioni dhomës rëfimit, edhe kam kërcyur. Okej, qa ke dashur... Atë nuk kam thënë që ka bërë jashtë, unë i kam përmëndër vetëm modelizmin, se unë e vetëm e gjë që dija për Edin, ishte modelizmin. Qa ke dashur të thuash... Qa ke dashur të thuash me fjallën tënde? Pra, thjeshtët, si që thash, vjetën pasarele dhe modele, unë jam quar dhe vetë Ledion, jam quar dhe kam ecur si model, sepse pashi vajza unë prej, edhe ishte një kuptimi, më falë, a mund të të flasë diqka? Ky loj keq kuptimi nga ana ime, se e pashi u prek, i kam thënë, ja ku është e Edi vetë, i kam thënë, në qofë se je keq kuptuar, hajde të flasim bashkë, kemi qenë tek banjo, dhe i kam thënë, hajde flasim, edhe në qofë se unë jam gabim, të kërkoj edhe falje, po le ta diskutojmë se nuk e kuptova asum se Edi u bëra keq. Dhe nga ana e Edit më vjen vetëm një përgjigje. Atë luks nuk ta japun ty për të kërkuar falje. Pra, sepse unë ndjehem fyer nga ajo që ke thënë ti mbase. Eksakt. Dua të pyes edhe diçka përpara se të vazhdoj me pjesën e ngelur të klipit. Liam, po. Kur thua laga vetëm një vajzë, çfarë nën kupton? Skandal. Ajo ishte shaka, ajo ishte të lutem Ledion, ajo ishte ishte shaka totalisht. Po, kemi qenë duke bërë shaka bashkë. Mas atij situacioni Franceskën e kam kapur dhe jam vetëm me gjithë Franceskën në apo gabuar. Ishte shaka. Ajo ka qenë një shaka që ja lejova vet. Ja lejova vet. Ishte shaka. Përpara se të shohim klipin në vazhdim, mua më vjen keq që vajza lejojnë shaka të tilla. Shohim klipin.
Unë e Edin që në fillim e kam pas si një halën sy. Bën atë vajzën po një qeshur që është shejtani i fshehur nga mbrapa. Pa mendoj që më e mirë është të kthehesh nga ke ardhur. Nga erdhe ti? Nga Gjermania. Do të thonë e kupton Liami. Si hyni, si doli, si erdhi prap. Nuk duhet përdor asgjë, se jam zonë. Rritë debatin, argumentin. Ne patëm po s'ke nivel. Hajde ulemi ta diskutojmë. Ti më kërkosh falje, më. Sta ja pat luksun të. Di me kë bisedohet ti, me njerëzit që të interesojnë. Do falje. Po se interesoj tjetri, nuk bisedon. Kështu që unë luksin që ti të sqarosh veten tënde te publiku dhe të më kërkosh falje tani, nuk do ta jap kurrë. Po ma e luksin për vete, pra. Fatkeqësia është që ti të kthem përgjigjes, jo se e kupton. Thjesht se kthem duhet të thesh përgjigje. Liam, nuk kam gjë me kuptu. Ti shan unike. Unë falje nuk i kërkoj. Ajo duhet ta merrte për kompliment o zemra, se s'po i bëj kompliment të burri vet. Ika. Ti e thash Liamit u bosh pia sfida. Po është nder për me bosh sfida? Edhe mi e thonë, pse? Ajo është rrit në një vend mode ku ka shumë sfilata. Pasarele thuja një kënjim një u, okej, ha një buke ju bof një. Meritoni me Liamin, pasarela. Sjerë, do me nga të musë, pasarela. Shokë e në më, shokë e në më, shokë e në më, shokë e në më, shokë e në më. Shortja nuk duhet vetëm qëkoj të fryke veshë kur janë situata që duhet i zgjidhja jo, dhe kur janë situata që do t'i zgjidhja i, bark shortja nuk futet. Ku për shkon? Në bon dherë, në bon dherë, po. Në bon dherë, jo, për mua shkon, ku për shkon? Kam punu ku shkon tje. Heidi, Heidi po e nis me ty. Nuk është se kam ndaj koment, videot flasin shumë qartë vetë. Është Liami ka qenë jashtëzakonisht i rëndë. Dhe do të thënë, çfarë të them Ledion, çfarë të them? Liam, pse the që kisha ndërmend ti kërkoja falje, ndërkohë që siç e pam në klip, thuaj që falje nuk i kërkoj, pra o njërë në tjetërën. Po sepse më përmëndi kur unë i kam shkuar nga mbrapa, se ju e keni bërë klipin për 3 minuta, kurse unë i kam shkuar 20 minuta duke folur aty. Po pra po, e the sot që doja ti kërkoja falje. Sigur e shet falje dhe tre buçam, a do falje dhe vizë marë. Ato po flizje për të shkuar. Ledion, ma shpife dhe kur më shet. Kam qënë dhije. Po flizje për të shkuar. Përse nuk i kërkon falje, pa thonë nuk dua, sepse dua ta saroj në prime. Jo, dua. A i kërkoj e falje e rola. A i kërkoj e falje e rola. Doja të dëgjoja pak opinionet e Orit dhe Arbrit. Ori po e nis me ty, meqense një skenë jashtëzakonisht e shëmtuar Ledion, absolutisht me gjithë komentet edhe në kuptimet edhe keq kuptimet apo të qenurit i drejtë për drejtë, nuk di çfarë fjalët i vë, domethënë mënyrën se si Liami e ka sjellë këtë situatë me Heidin. Jam shumë e lumtur për reagimin e gocave përveç Franceskës. Jam shumë e lumtur me shprehjen e Rikës që për mendimin tim e ka thënë më qartë edhe shkurt sa s'ka ku të shkoj, për dridhu sa të doj kokra qefit dhe ai burrë që nuk e mban dot për dredhjen tënde le të shkojë mbyllet në banjo çaj natror. Unë mendoj që me trup ishte tani përpara se të thuash çfarë mendon. Më lër të bëj një deduksion të rrezikshëm logjik, të cilin besoj TikTok-u do e disektoj edhe unë mund të dal keq, por sido që do më duhet ta bëj. Liami dhe Jetmiri, para se të hynte Lidi, janë më të rinjtë të shtëpisë, të cilët në vazhdimsi kanë një, siç e kanë thënë ata, blok nga pjesëtarët e tjerë të shtëpisë për të hyrë në diskutim, për të hyrë në debat, për të thënë atë mënyrën që thonë ata, për të kapur prajmin. Unë e kuptoj që mbase prajmin nuk kapet dhe nuk do duhet të kapet në asnjë lloj forme me kështu situatash dhe mendja e mbrapsht e Liamit apo kujdo qoftë që do të kapi prajmin me kështu situatash, bën mirë të ndroj mendim, po a është kjo një le të themi
qëllim që justifikon mjetin, apo nuk do e qoje deri aty jo. Nuk do ta qoje deri aty. Po mendoj që buzëqeshjen tënde. Sadoj që Liami domethënë se mundohem të justifikoj Francesca, ë, se Francesca domethënë është pa justifikueshme, po po mundohem ta justifikoj. Po i kolë dio se kemi folur dyorën këtë prime për buvizmi ndaj Francesca për 2 cm diam. Që i tha Egla po. Po po, domethënë është shumë e rëndësishme të kuptoni një çik të jeni në këpucët e tyre, pra të jesh në këpucët e Liamit, të jesh në këpucët e Francescës. Aq sa mund të jemi, ë, se për mua ishte tendencioze. Pavarësisht se Liami tenton të mbroj veten e tij, ishte tendencioze. Po edhe kur i thua për shembull, shive si hec. Ça, ça bëre? Po ecte si njëri normal. Nuk kam parë ndonjë gest të jashtëzakonshëm tek ecja e saj. Më duket një ecje normale, ajo e Heidit. Domethënë, prandaj mendoj që është tendencioze edhe përsëritja pasarel, pasarel, ka shumë të bëjë me mënyrën se si e thua. Dhe sigurisht edhe mua më shkon ndërmend ajo që ti përmendje, edhe e shoqëruar me një copës të klipit në dhomën e rrëfimit, që bëhet fjalë jo për një pasarel mode, por bëhet fjalë ku hidhet aludimi për striptizëm. Absolutisht. Që ai të tërhiqet sa të dojë sot, po i gjitha këto mua të më lë të kuptoj. Kam left të madhe. Un jam kurioz, meriton, meriton, sikur Liami të thoshte të njëjtën gjë për Ilnisën, do të reagoje siç reagove? Nuk kam di se çka ka ndodhur jashtë. Unë kam folur vetëm për pjesën e sfilatës, edhe kam treguar që këto është bosh pia sfilat edhe nuk po bën. A kanë qenë kur nga ato që bëj për drejtë? Pra ti nuk ishe në DNA të pikturës së plot. Edhe tani po thoshte te ajo. Lejon të ta them ndjesin. Mund të ta them ndjesin. Sa po po vazhdoi. Mund të ta them ndjesin. Jo se po flas gjithë zgjuar. Po prito një moment Romeo, ta dëgjojmë. Ta gjykoj publiku nëse është e zgjuar apo jo. Po meriton. Unë e pata për sfilat që këtu Roza, Eriola, Heidi e kanë kthyr shpinë në sfilat. Edhe që kur fola për sfilat. Po mi mos të di që ka, edhe juve visheni bukur. Kur s'fash kur gjë për sfilat për të keqe, sepse ishte e bukur. E ka vjetur vjetë meritoni dhe asnjë s'mo ta vështirë. Në klip ti u tallë, me dashur krevat, doje bëj pasare. Po do të flas sektor. Sfilat e bëj un e kumboll. A mund të flas? Se marr vesh. Me bos sfilat është diçka perfekte. Mund të them diçka. Atëre. A do të thotë po të dëgjoj. Iliamit më të merron me thënë drejtën, më të merron dhe okay, se e tha aty sy kur ka hyrë dhe unë kam ndjej gjithmonë me thënë drejtën, por kurse kam faktin që nuk e nxjerrin kokën njerëzit dhe kam të vështirë ti godas. Ky mund të mërshëm, po çfarë është më të mërshëm? Me evidencë ta mbështesësh këtë dhe ta justifikosh. Kjo është akoma më keq. Për performancën brenda von trofimit, për pjesën e çfarë duash. Normal që do reagoja. Se un pyetja do reagoje njësoj si Heidi, do reagoje po. Mënyrën time. A mund të flasë Dion? Çfarë është mënyra jote si është mënyra jote? Do i thoja që ka bën gabim, pse e bën këto, pse e bën ashtu, nuk e bën kështu. Romeo, do të lë të flasësh, do të lë të flasësh pas kësaj, sepse kam një klip për t'ju treguar, është një klip në fakt, i cili vë në pikpyetje pak një strategjia, nuk e di se çfarë mund të jetë, do t'i pyesim me ata, më një herë pasi ta shohim. Një lloj, ku diun loje, nuk e di se çfarë mund të quhet, mes Jetmirit dhe Liamit. E shohim bashkë dhe e komentojmë. Non c'è. C'è? Dove? Io. Ajo më provokon gjithmonë vetëm mënyrën e të ecurit, mënyrën e të parit. Të lutem, vetëm shikoje se si ajo vjen e provokon. Ne mund të bëjmë atë gjë që bëjmë. Ne nuk e ardhëm këtu për të ndryshuar ata. Se vendos. Nuk e bëjmë. Se kemi atë fort. A mund të bëjmë vatra në tonë? Po. Nuk kapet asë me muaj. Jo, me e po. Jo, po të themëre. Nuk kapet. A që tanë se vuj. E u tanë. Shu që duhet ndryshe. Ideja që dhe një skenar në E pra, të po të themë tani. Që ta qash skenarin edhe që ta bësh këtë, duhet përdojë Roza. Roza, ka një shtërën se Juli. A tu ju që ta qash në Roza, në ma vijonë e... E pra, e di, pra e di. Edhe duhet të fuzësh tashe themi në mes. Do fuzësh një... E i gjitha lërë tina, po, ha? Do fuzësh një tashe themi në mes. Po.
Tani, sa bëjmë thashe themin të besushëm? Duhet që të... Do vesh, do thuash, sa do thuash? Ajo më provokon gjithmonë. Jo, shëhidit. Le tjedhe. Okay. Si me të shpon mua. Vetëm do takojemi gjithmonë në qendër ku janë ata. Ku janë ata? A, ti, a, ju, unë. Opa, mixe, paranoja do t'i shtuj që këta janë duke bërë diçka. Mikse nuk bëhet kjo. Do bëjmë kurios, do t'filloj roza e para. Qa jeni duke bërë ju të dy? Op, do vete Juli, ata janë duke bërë diçka. Juli do kalojim paranojim, pas e do futet e ibi. Gjithka. Qa me ikja në fund të varë. Do të them një gjë. Jo të vesh tani e të flasë. Nuk e nxjerr, beton. Është duke ndodhur një flirt në shtëpi. U qyqa trafte mënyra, thashë çfarë do na thoje. Ka di këtu. Kush po? Ti duhet ta gjesh kush me kë. Unë njoje. Përjashtoj veten. Heidi është me Romin, Francesca është me Ti nuk e për ta kuptuar, sepse ndodhë në mënyrë aq të bukur edhe të sofistikuar që duhet sytë që ta kuptojnë se si ndodhë. Për Liamin, për Jollën e Gjojët. Në ka qësh ti këtë gjëndërmën të për Franceskën? Kur? Me thëmë duhet kesh atë shikimin periferik për ta kuptuar. Juli! Juli është familjar! Jo, se kam. Po në Edit ja bunë. Edit, në kom bërë më shkaramu me Edit. Hey! It's happening. How is it this dota shopper? Ja, ka një këpër nga të normal është e re për ty. Se është e hall. Liami këshu, që ditën e parë. Po, pasaj u zbut? Jo me ty, me mua, i ka bo reverse. Pasaj u zbut? Se bëjnë gjithmonë që silen mirë edhe godasin ty, ty ka bo, është silen mirë me ty dhe ka godit mu. Hell gurin dhe më qef dorën. Kjo është me qenë skur. Jetmir nuk e di qa përbën. Qa përbën aji? Pse vjen për qa fan? Jetmir jo me ndoj se nuk ka me dim të kesh. As për ty, as për mua. Me ndoj unë. Se ti mendojnë që ty në pranin të Romeos ndryshon si elin dhe i teje? Ja ka vonë. Hajtë se do t'a tregoj dhe të dhe Romeos do t'e tregoj. Me që ti mendojnë, kështu dhe ja do e shohë gjatë pjesë. Ja ka fa në gjatë do presë ti me Edina, ja ka shumë kuadrën e qartë, por nëse ti do me e ka shumë qartë kuadrën, si qdo njëri këtu brenda, po unë... Shë që mos e futë mes, me Romeos. Ja do e vazhdem të dy shikoj lojtare. Mbrapa Romeos, ishe lojtare ti. A i bën provokime dhe përdor situata. Pjesën gjillin buluar e ke bo gjithë rrugtimin në kurrista ti, ti jem qef mrapa ti, dil vetë, u meq mu bluzen, u meq mu qërapin. Se mrapin, si ve li amë, hajt, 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 teke te. E skena dhe shqibur. Teke te. Teke te. I shu li amës po skena zë se një rritur. Teke te. Stili provokues i Liamit që mua ka në fakt shumë kohë që më acaron. Por, janë ca provokime që ti nuk i fakton do të dhe nuk flas do të këshu me ndjesi. Ti, shu atë tjeshtë në skena se s'ka zbëj do t'ja, zbëj do t'bë rogi këshu, bëj unë dhe batra një me këtë. Duke qënë se Liami ka kohë që më thot që më pason dhe i top, më pason dhe i top, loz me mua, më fut në loj, më bëj. Edhe unë me shumë, me ato mënyrat e mija, e afrova e edhi një asolla për para, e mbajta aty që t'kishte mundësin të thoshte ato mendimet e veta. A i po bën një loj me hidin. A jo, a kush? E ti. E ti mija, që loj e po bën? Më ka thëmë. Ejdo, që bërë? Së më nga të mojë e din ti muare. Shdo gjë, si që duhet ti. Super. Shumë mirë. Super. Do vi dhe ke ty më thamu, mos i ke thënë gjë, për situatën tonë, ja. Faktikisht burrit i thëmë gjitha. Ja thot gjitha? Po. Shumë mirë, ju më... Ciao, Lia. Ciao. Me lodin e famshme të Catch Me If You Can të Leonardo DiCaprios. Shumë e shpifur. Ajo që pa... A ka mundësi të qetësoni? Të qetësojmë për çfarë, jam shumë drunga. Kemi Maria. Ajo që pam... Ose... Nuk e dim...
se çfar emri ti vëm. Atëherë po më një tani është e rëndësishme që të kuptojmë ose të rikapitulojmë atë që ka ndodhur në marrëdhënien mes Liam. A ka mundsi Romeo, Romeo ose Romeo? Romeo, se erdhëm deri këtu për të na ulur në këtë formë dhe duhet sqaruar në detaje çdo gjë. Në detaje, në detaje. Do keni mundësinë ta sqaroni në detaje, po më lini mua të sqaroj publikun si fillim. Atëherë, nëse e keni të pamundur që të jeni të gjithë në heshtje, a ka mundësi, ju lutem, se po dëgjoj kakofoni. Nuk ka, pse duhet të ngrej zërin çdo prime? O Romeo! Romeo! Romeo, të lutem se nuk do e përsëris më. Flasim ta sqarojmë se kjo nuk funksionon kështu. A ka mundësi Romeo të qetësohesh? Sepse është realisht skandaloze nga ana ime që më duhet në çdo prime të dërgoj ty në një dhomë tjetër për të bërë një bisedë normale. Është skandaloze. Atëre, po toja që Liami dhe Jetmiri me hyrjen e tyre të parë në shtëpinë e Big Brother, Big Brother ju dha një mision. Por, një ditë më mbrapa, ne nuk e pam se çka kishte ndodhur në atë mision, e pam me rikthimin e Liamit. Liamit i detyrohet që të lërë shtëpinë për shkak të çështjeve të tij ligjore. Me kthimin e Liamit në shtëpi, kuptojmë që mes ti dhe Jetmirit marrëdhënia ishte inekzistente. Liami nuk i dha as dorën Jetmirit. Më vonë kuptuan përmes klipit një, le të themi, keq kuptim që kishte ndodhur mes tyre. Dhe gjatë këtyre kohëve, kuptojmë që sidoqoftë gjërat me një kuptim janë zgjidhur ose janë munduar të zgjidhen ose e gjitha është një skem nga ana e njërit, nga ana e të dyve. Këtë gjën duam ta kuptojmë tani. Jetmir, po e nis me ty. Çfarë është ajo që pam? Okej, ajo që pe ishte përmbledhja e disa episodeve të ndryshme që s'kan fare lidhje me njëra tjetrën në një klip. Kush nuk ka lidhje me çfarë? Po ja të ta tregoj unë, ta sqaroj unë. Ta sqaroj unë. Po nëse do më lini ta sqaroj dhe mund ta sqaroj. Ajo që un kam fol me Rozën nuk ka fare, po fare lidhje me këtë situatë. Si nuk pas ka lidhje kur ti në atë moment i thua it's happening dhe në atë moment Liami bën zemra me dorë Heidi. Ajo është një koincidencë. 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 Mes pozicionit tim dhe të Liamit është shumë e bukur. Po kurifet do ta mbajmë aty apo? Po kurifet montaj. Po kurifet do ta sqaroj. Po kurifet. Oj pështir. Sepse ose do të ta pështir. Po më qetëson. O fura të pështir. Si më të dole buri ajrit. Si të derd, si të derd se jet mirë po. Ti më jep mundësi që unë të sqaroj. Tani unë uroj që Didi dhe Egla të mundohen të kontrollojnë Romeo. Jo, po ka më të atëre, shiko, do ta bëjmë kështu, do ta bëjmë kështu. Liam dhe Jetmira, mund të vini me mua në dhomën e Rufinit? Faleminderit. Njerëz ulës. Po shomi ti ka fol. Të merr. Po do të shajë vetë. Nëse ti ulë të qetësira, të qetësira, të qetësira. Ne jemi të qetësira. Ne jemi të qetësira. Keni logjik nuk keni. Po, jeni po. Të gjithë po keni. Jeni njerëz ulës. Po drilla. Njerëz ulës ne. Po ja. Atëre, e lam tek sqarimi. Pra, duhet sqaruar se s'është bukur, dhe ju e dini që s'është e bukur. Megjithatë, unë do të pasqaroj episod për episod. Patjetër, po. Pra, e sqarua momentin që ti pretendon që nuk ka lidhje mes veprimit të Liamit për Heidin, mes flirtit që ti i tregove Rozës. Jo, situata me Rozën është situatë imja me Rozën, unë duat lodh me Rozën. Po kush po flirtonte? Edhe s'ka lidhje fare as Liami, as Edi, as Romeo, dhe është gjynata bëjmë këtë. Kush po flirtonte Jetmir? Kush është flirti më i ri i shtëpisë? Ajo është një tollumbace në ajër që unë duat ta bëj me Rozën dhe s'ka lidhje as me Romeon, as me Edin, as me asgjë. Okej, kuptova. Ajo është një mënyrë që unë ta afroj me Rozën, okej? Okej. Edhe unë bëj një
Pra ti afrohesh me Rozën duke i thënë një gënjeshtër. Një shashk, një shashk. Më fal, më li ta sqaroj pozicionin se tani kemi kalamaj të shtëpia, duhet të sqaruar gjëra. Po patjetër, patjetër. Kemi horror, e kupton? Okej, loja, loja, skema, skema, po dalë. Shikoj, nuk ishte asnjë gjë për horror, unë mua më duk shumë e këndshme kur e pash. Personalisht u kënaqa kur e pash këtë klipin sepse ishte komplet si romanet e Agatha Christie, do me thënë ishte shumë... Nuk është totalisht ashtu, se janë episod situat pas situata. Nëse këto situata përmblidhen në një videoklip, lënë të kuptohet një gjë tjetër për një gjë tjetër, kur situatat kanë qenë krejtësisht të ndara nga një tjetra, dhe u kisqaroj një për një të gjitha. Situatën tjetër të mbledhjes peshqirave, që ti thuaj që duhet të... Pra, që njësë ke pishina, me qënë se ne nuk shkojmë do të këta, ne bëjmë Big Brother-in të. I dashur Ledion, ajo situatë që ti shikon me peshirat në dorë, une dhe Liami kemi mbledhur Aikos, këto që pijet duhani, kemi krijuar skemën e valigjeve që duhet të idheshi në pishin, dhe është një situatë komplet tjetër në funksion të kësaj që ne sa po pam. Diskutimi jonë ishte i lidhur me prankun, prank, që ne do t'u bënim banorve të nesme në mëngjes, ku Liami hodhi gjitha valigjet në pishin. Kjo ishte diskutimi, dhe iku dhe kjo e peshqirave, kalojmë të situata tjetër. Këtë do të sqarosh ti. Këtë duash, Ledion. Atëre, momentin kur ishit tek Guzhina, që ishte dhe Heidi prezente. Dhe që Liami, edhe pse këtë duhet ta sqaroj Liami më shumë, nuk është problem, është shumë e lidhur me zemrat, me faktin që, si me thënë, hedh fjale dhe nuk doj që ti marri vesh Romeo, dhe shvesh këmishën dhe del gjysëm lakuriq. Atëre, atë pjesë... Atë pjesën dhe prit, tani kjo, për ta sqaruar jetë mirë, atë që ti thua në dhomën e rëfimit, ti prap e lidh me këtë gjën që ka ndodhur me valigjet, jo me këtë gjën e flirtit me Heidin, right? Po, zëtri, po, zëtri, po, është vërtet. Pra edhe unë në thërë këtë gjën. Tani, nëse më falë një sekundë, nëse unë këtu kryoj një prank, nëse unë duat të ndërtoj një situatë, nëse unë lidh një banor, ose nëse unë fush Heidin në këtë gjë, ose nëse unë marë Franceskën, ose unë flasë me Meritonin, unë flasë me Julin, unë flasë me Eglën, apo me këdo, unë ndërtoj, ose do i shëndroj masaj për si është, ose pastaj të bëjmë këto lidhjet në këto loj forme, dhe lidhjet miri kesh, për të pa nevojshme, se të unë ne duham të hedhim dritë mbi atë ngjarje. Atëre, Liam, ajo gjëje që ishte tek saloni, dhe natyrisht gjestet dhe komunikimi që ti ke patur me Heidin. Atëre, une them me qartësinë më të madhe, une kam hequr atë këmishën thjesht për një provokim, sepse ajo gjithmonë fshihet mbrapa Romeos, dhe bën të njëjtën lojë që ajo nga fillim sa që kur e kam parë deri tashi. Nuk është se unë me trupin tim të deformuar dua të imponoj Heidin ose t'i tregoj diçka. Është thjesht një pjesë e lojës që unë këtu e bëj shpesh, e heq edhe në pishin, e heq edhe në dhomë gjumit, kurse pjesa me zemrat që ja kam bërë kështu ti dhe ti, mos harrojmë se ka qenë Romeo, edhe Heidi bashkë edhe me ti dhe ti zemër dhe ja kam rju të dy kështu. Ishte e qartë dhe në klip. Pra, gjë tjetër s'di çfarë të. Dhe për më tepër, për më tani, për... Ti ishe te kuzhina. Po, kjo janë dy sekuenca të ndryshme. Janë dy sekuenca të ndryshme. Jo, pra, do me thëmë, tjetër gjë ta heqesh këmishën kur je duke u hedhur për në pishin, dhe tjetër gjë është ta heqesh në një ambient ku skepse e heqë. Ta akceptoj dhe them dhe qartë që e hoqa thjesht për loj për ta provokuar, jo për të treguar deformimet e trupit tim. Doje ta provokoj e heqë. Ledion të lutem. Po, një pjesë e pi, po. Një sekundë të lutem. Po, tani, prit një pyetje. Pra Liam, këtë provokimin e Heidit, Jetmiri, ishte dhe djemi? Jo. Jo, për zonë. Jo. Pse Jetmir, nuk më vintur të them nëse isha. Pra Jetmir, një sekundë pra, pse Jetmir në dhomë të rëfimit, ti thua fjalë për fjalë, më tha Liami që ta fusë në loj, dhe unë i sola Heidin. Jo, zatëri, tani, nuk ishte, nuk e disi është thënë kjo dhe në qa konteksti, po unë se kam thënë në këtë lojforme. Se ke thënë në këtë lojforme, ne ashtu e pa me gjitha të okej. Jo, zatëri, e pra tani, ose do t'i zbardim të gjitha dhomat e rëfimit si që janë,
ose pastaj e vën në atë lloj konteksti deliet mirë si ai ka krijuar një situatë. Dhe un prandaj të pyes a kishe DNA apo jo? Ti thua që s'ka DNA, un zgjet të besoj ti. Por në këtë situatë ku ka qenë dhe Heidi, biseda ka vazhduar dhe Edi më ka thënë që Liami dridhet kur është Romeo dhe ka vazhdimsi situata. Dhe Edi ka, më ka ardhur dhe ka provuar, ka sjell Romeon aty se ju e nxorët duke fjetur gjumë, e ka sjell Romeon aty dhe ka qenë në karike duke me thënë, jetë mirë, shikoje Liamin. Kjo okay. është e vërteta, Ledion. Dua të di nga regjia nëse arrin do të dëgjojnë ato që thuen në dhomën e ndenjes? Po, okej, okay, bukuri, atëre shkojmë pak të dhoma ndenjes. Roza, a ndjehesh e përdorur në këtë situatë nga jetë miri? Jo, fare, shumë pak okay. Këtë muhabet të ndihem e përdorur. Po, interesant është si gjë dhe do doja të kishte vazhduar se dua të bindë jetëmirin se sa mendje lehtë dhe lehtësisht e manipulueshme mund t'jem unë. Pra, ti ndjehesh e përdorur pavarësisht se s'po e thua fjalë për fjalë. Jo, fare, dhe do doja të vazhdoj të sigurojmë që ta shifte që s'ja del dot, që s'më përdor dot. Ai paska dash martë unë me të përgjithë. Ti atë skenën, Oroza, ti atë skenën, jo të lutem Juli, ti atë skenën kur ti ishe me jetëmirin, i cili sapo të tregoi që brenda shtëpisë po ndodh një flirt, hapi syt, Liami bën zemra Heidit dhe ai të thotë it's happening. Kur e pe, si e kur e jetove, si e kuptove, se ke kapur fare. Që e kishte për Liami dhe Edi, sa as më shkon të mëndja për që. Që mund të kishte, po, sepse ti i përmënde si disa shokin. Njërez aty dhe që loj që. Pyetje për Francesca. Francesca, pa. Në dhomën e gjumit, pa. Me Gracianon, pa. Ti the që unë e di planin e jetë mirë. Cili pa. Është plani jetë mirë? Nuk ishte fare lidhje me këtë gjë. Me këtë gjë kishte lidhje. Me këtë gjën. Edhe dua një konfirmim nga Çuna që unë nuk kam qenë në DNA të kësaj gjës, të lutem. Jo, po më përgjigj një herë, më përgjigj një herë pyetjes. Do të thënë, cili ishte plani i jetë mirit? Tani, nuk e di se si sa e thelli kishte këtë planin, po ne me jetë mirën më ka diskutuar që kishte dëshirë të bënte diçka dhe më tha mua, shiko Francesca, kam në menje diçka dhe i thash okay. Po diçka çfarë pra? Çunat, një sekond. Isha duke folur dhe më than jetë miri sikur po të len ty, jetë miri po të përdor ty dhe i thash nuk është ashtu se jetë mirë më ka treguar disa gjëra dhe thash okay. Po nuk ishte lidhje fare me këtë gjë. Dhe ti nuk do ta thuar se çfarë plani ka bërë jetëmiri që ti e di, apo jo? Më tha do shko, fol, tha, dhe Heidi do bëhet xheloze kur unë e përqafoj Heidin, kaq ishte e gjitha. Pra, do bëhet. Po nuk ishte lidhje me asnjë gjë që u pa sot. Pra, do bëhet Heidi xheloze kur e përqafon kush Heidin? Kur Heidi e përqafon jetëmirin. Okay. Ti do bësh sikur je xheloze. Sikur je xheloze. Edhe aty do provokoj. Unë kisha kap. Është okay, shkoj si shkoj, është plani i tij, unë nuk kisha lidhje fare, po. Qartë. Okay, çoj ta çoj ku të çoj. Qartë, qartë, qartë. Okej. Atëherë, shkojmë edhe një herë tek dhoma e rrëfimit. Jetë mirë, besoj e dëgjove këtë që tha Francesca? Dëgjoni jetë mirë të gjitha, po sot po bëni një film të paqen që ju qofshi me gjithatë. Ne nuk para bëjmë filma, ne tregojmë atë gjën që ndodha aty, megjithatë, nëse ti na mendon film bërës, të lutem, kam ardh para prakisht në dhomë të rrëfimit bashkë me Francescën, e kam shpallur qëllimin e lojës time, nuk është asgjë e fshehtë. Dhe nëse unë i kam thënë Francescës po të gjithë këtë situatë, sepse gjatë gjithë kohës Heidi del në pozicionin e viktimës dhe Francesca del ajo vajza e keqe. Dhe qëllimi i vetëm i kësaj gjëje është që të dilte Heidi në pozicionin e agresives kundrejt Francescës. Okej, okay, kam një pyetje për ta shterruar këtë bisedë, sepse kjo është skena më e rëndësishme e filmit siç e quan ti që ne pam. Patjetër. Kur ti i thua Rozës, tek divani, it's happening. Çfarë ke parasysh? Jo, it's happening në kuptimin doja ta bëja të besueshme gjën, jo se ishte lidhje ky na dritarja që i bënte zëmra ku ti jam sa po bënte ky. Pra, thjesht ti thua që planetet në atë moment, planetet ndodhi që të rreshtoheshin të gjitha në një vi. A, do të lozim të iluzionin optik, po një sekondë të lutem tani o buri dhe në ato momente, kjo ka që muaj mjalti me Romeon dhe Edin, o zotri.
Ska lidhje fare situata me jetmit. Mund ta shihme Edi. Ju kishte shok ata. Kemi qen në periudhë tjetër thua. Okej, dakor. Atëherë të marrim opinionet e Arbrit dhe Orit, po si fillim do dua që ju të ktheheni në dhomën e ndenjes. Romeo, shkoj unë një herë në dhomën e ndenjes. Se do i kapi anë. Romeo, Romeo. Frajja, futuni ande. Romeo, nuk ri dot unë i dhomë ata, nuk ri dot. Dgjoj, si fillim një herë. Nuk ri dot. Sjellja jote. Nuk ri dot. Ka disa copsa. Mungesë respekti ndaj publikut. Mungesë respekti ndaj njerëzve që jetojnë në atë shtëpi. Mungesë respekti ndaj meje. Nuk ri dot, ole dio, nuk ri dot në një shtëpi me ata, në një dhomë, në një ambient, nuk ri dot. Po mirë more. Big Brother i ky është, të duhet të rish me Arnikun, se ti ishte për ashtu, nuk do ishte Big Brother, do ishte hotel me pesë yje. Atëre, më dëgjone Dione. Ti futu aty, kafsho gishtin, deri në momentin që do t'i jepet koha për të folur. Këto janë gjëra që zgjidhen me fjalë, nuk zgjidhen duke ikur nga skena apo duke u sjell. Hajde. Si duke i futur duart poshtë batanie, zgjidhe me fjalë duke ish bluzën o Ledion. Po tani ja pra këtë duam të flasim. Tani publiku i gjykon të gjitha juve jeni aty për të ndjekur nga telekamerat. Telekamerat shikohen nga publiku, publiku gjykon se çfarë është e rënd ose jo. Që nuk ka debat, nuk ka biset, nuk ha olla debat. Të lutem kafsho gishtin që të mos ndërpresësh. Kafsho gishtin mu. Ok, atëre, e kuptoj që gjarja është rënduar, dëgjojmë pak komentet e Arbrit dhe Orit. Arbër. Tani, unë duhet të nisë me një pytje për Liamin. Një pytje për Liamin. Liam, të lutem, vëmëndje. Liam, më dëgjon? Po. Kur thuaj që e kam dirë vetëm të provokuar nga Hedi. Si, nuk të dëgjova. Kur thuaj që e kam dirë vetëm, më ka provokuar. Po. Mund më thuash ku të ka provoku Hedi? Dgjoj, provokimet siç e thash, shifeni, kam thënë dhe në klip, kam thënë shifeni edhe një herë me sy se si ajo provokon. Ai provokim për shkakun ka qenë një provokim me sy, njëkohësisht edhe me trup, dhe un këto i kam marrë si provokime dhe e kam thënë dhe në videoklip. Si i ke marrë? Lutem ma përshkruaj pak më me detaje. Si provokime negative. Domethënë, po thua në formën e një flirti. Po. Një pyetje. Un kam flirtu me ty? Po. Atëherë, Ledion, un mendoj kështu. Se më interesoi domethënë ta pyesoj që të merja këtë përgjigje. Edhe prandaj edhe e kam bërë edhe me trup pjesën e të ecurit e drejtës së qytetit. Unë mendoj që klipi që pam pak më parë lidhet me klipin e dytë dhe mendoj që ky është një skenar i turpshëm i Liamit për të ngritur pretendimet që Heidi ka flirtuar me të apo e ka provokuar. Unë e kam ndjekur me shumë kujdes marrëdhënien e këtyre. Dhe në syrin tim nuk kam parë asnjë flirt nga ana e Heidit apo provokim kundrejt Liamit. Dhe sigurisht mendoj që është pak me qitje të largët, se mendoj që nga Heidi goditja duhet të shkonte tek Romeo. Po pra. Si s'kan turbo, ne për çfarë po diskutojmë? Si s'kan turbo? Dy burra familjar. Dy burra familjar. Po, ka mirë po të kenë situatë. Mos fali. Njëri përstir. Kepe. Njëri përstir. Njëri përstir. Pusho! Atëre vazhdojmë me komentin e Orit dhe ju lutem moderoni tonet. Jet mirë, Romeo, Romeo, jet mirë. Dgjoj, e para njërë mos u zini ju të dy përnderin e asaj gocës se ju aqoj në ven. Apo s'kam pa di fare, maj po të themi, po pra, po pra, po pra, po pikërisht, atëri jetë mirë, jetë mirë që jetë sopa, pak, të lutë, të lutë, po këshu jemi, jo, janë e kusove dhe situata të jetë mirë, e Riola, digjo, e para, sigurisht që unë dua me gjithë shpirtë dhe me zemër ta besoj që absolutisht nuk ka qenë një skem dasha keqe, nuk ka qenë, prit pra, prit ta mbaroj, dua ta besoj, po them, dua ta besoj, dhe e di pse dua ta besoj, sepse realisht do ta kem të pamundur të besoj që ti je ky niveli. Dani, një sekond, një sekond, një sekond, o jetë mirë.
Po jo, pra jo. Fakti, fakti, fakti që të gjitha fjalët edhe të gjitha situatat përkojnë kaq në mënyrë të përkryer, në sinkron, me njëra tjetër, minimalisht, minimalisht, tani vendosu ti si djalë i qytetëruar, elegant, i sofistikuar, i 2024-s, në pozicionin për t'i dhënë mundësinë dhe kohën të gjithëve aty që ta kuptojnë deri në fund, të drejtën tënde. Kështu që të lutem, mos bërti dhe mos i jep një konotacioni që nuk na duhet asnjëri. Tani, Romeo, të lutem, a ka mundësi të gjesh masën e përjetimeve të tua dhe të lutem, a ka mundësi kur e sheva të klipin të kuptosh që ajo super goca e ka zbërthy skemën pa e ditë me intuitën e vetë? Po, po. Se këtu kuptova unë. Po, shumë mirë. Po, rio kur qke. Unë kur shikoja të gocën, unë kur shikoja të gocën të trëmbur, të trëmbur dhe të ndrydhur, aty në divan, unë si jam rehat fare. Nga këta të dyrë. Nga këta të dyrë. Atëre, letë mos exagerojmë. Romeo, Liam, Heidi, të gjithë që jeni aty brënda. Këto situata që po diskutoni ju aty, janë situata që unë të pak të që janë brezit 86-ës, në të gjithë rritjen time, nga mosha 18 vjeqë, deri sot që janë sa një lopë, i kemi përjetuar dhe sulmet nga kanë ardhur në mënyrë të pandalur me konotacionet të tipit mos mu përdrithi mua, me konotacionet të tipit se dikush të ka dashme nga bëskenën me nga vënloj, se cila nga ne ka dit me e tregu venin e vetë, deri ku e ka limitin, kështu që ju lutem, mos na ktheni pas në kohë, Romeo, me deklarata frike, se unë nuk trëmbe, dhe asë Heidi nuk trëmbe, dhe asë Jola nuk trëmbe fare. Nuk është se kishtë në një, po e kemi para të planin, e qarë ku të miut, Heidi, kam një pyetje, Heidi, për t'i vënë kapakun të paktën për neve këtu në studio, se besoj juve me sigurit do e diskutoni gjatë. Ka një gjë që ti ke thënë, që nuk e di a e kishe për Jetmirën apo për Liamin, që hedhë gurin dhe fshet dorën. E kisha për Liamin. E kishe për Liamin. Po, në atë moment, po. Po, e kuptoja që ishte një diçka e çuditshme që po bënin me provokime, që dalin nga vetja Romeo. E dija mes, gjithmonë kam pas goditje dhe, dhe me thënë, lafe, fryrje në vesh, nësia nga Liamin, nga Jetmiri, edhe nga Francesca, që të tre. Por, po të tem dhe diçka të tre, këto skemat unë i kam të merë, edhe lutën të flasë, lutën Franc flasë, edhe e kisha kuptuar, por nuk me ndoja në këtë livet. Nuk përdoja në këtë nivet, edhe me thanë drejtën edhe që shumë gjëra pjesën e peshqiri, dje Liami më tha ti e një karamele, dje karamele, jenë me, që të kemi fut në një gjë që së të përket, lutëm le të blasë Liami, se nuk të shofë dot, nuk të shofë dot, edhe ideja të shofë është këshu, është me vërtej neveriqme dhe të trem, po, ta kesh në përshumë të trem. Okej, po ju lë me njëri tjetërin. Mirë po ma bëni, ju lumë. Më mbyllë një lidhjen me shtëpinë. Zoti madh. Se nga sikleti edhe duhet të qeshësh. Mua më pëlqen, jo kjo pjesa e Liamit, po më pëlqen kjo gjëja që bën Jetmiri, për hir të vërtetës. Po tani, ato janë, domethënë, ajo që pretendon ai që tjetër vërtet. Është një mistrec i lezetshëm dhe më pëlqen gjithë të gjën që bën. Domethënë, nëse shtohen situata si kjo, do jetë argëtues për të parë. Po, Jetmiri, unë mendoj që deri tani ka treguar që e ka potencialin për të bërë të tilla makinacione aty brenda pa fund, po më duket sikur në këtë rast është bërë pa dashur prej një gabimi, ndoshta të Liamit që e ka nisur të lojë me Heidin për primin, e ka nisë këtë gjë, e ka nisë dhe, do më thonë, skenari dobet i një ishë finalisti. Vërtet skenari dobet për të dalë në prime. Këte i thua insinuon që striptiste, këte i e ka provoku. Tani, ne nuk pama si u shvesh Heidi, u shvesh ky. Se t'ishtë shvesh Heidi... Po mba se ka... Tani, kështë shvishet vetë, akuzon atë për striptizëm. Mase, seksualizom. Lepë shvishet dhe burë. Okej, shkojmë pak në shtëpi se shikojmë Romeo në dhe Heidi në më vete, Romeo shumë ingarkuar.
është normale, blanë. Nuk mos duket reale kjo gjë. Edhe ai Eliami, Edi ka qenë që ditën e parë një kështu, ça tha gjelpër në sy, tha. Ça mlefe me Romeo, ça. Ka provokuar mua. E jo, jo, që tha ka qenë një hal në sy. E një lloj mlefi Eliami ndaj me të tmerrshme dhe unë e di, ja. Një lloj mlefi, ku edhe sikur çaj kam bë. Si janë njerëzit, a? Shkojmë dot në obor? Mos më afrot, jo, amigo, mos më afrot, jo. Mos më afrot, lutem, mba distanca, mos më afrot, ora. Të lutem, ora. Të lutem, mos më afrot. Të lutem, të lutem, të lutem. Mos më afrot, të lutem, të lutem, bylle. Zhyllë, po lere se s'ka s'me ty, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Atere, shkojmë pak në obor ku janë Romeo dhe Heidi qiftin. Po. E kuptoj... Jo, jo, nuk ka nevoj, rini aty. E kuptoj që jeni të ngarkuar, e keni ledzuar situatën ashtu si që doni ta ledzoni situatën. Unë kam vetëm... Jo, ledzojnë fikso si që është. Po, pa tjetër, keni të drejtën tuaj. Meraku im është, nuk e kam aq me Hidin, sa e ka... Me mami, keqë Edis mi ka thënë të gjëra. E ka, po nuk kapse të t'i thot, o Romeo, nuk kapse të t'i thot, se pse do t'i thot? Pse do t'i thot? Ishte një moment aty tek klipi, dhe këtë merak kam, Romeo. Më digjo pak Ledionin, më digjo pak. Më digjo pak të lutëm. Ishte një moment tek klipi, kur vjen Heidi dhe thot që Romeo dhe ky Meritoni dhe Liami më than prap modele. Dhe ti u qove me një herë të shkojete ata. Tani, ki parasysh një që të mos japim ne mesaje që qunat... Silen, unë dua shumë, Romeo, që ti të jesh i qetë, dhe të mundohë, bravo, sepse nuk duhet që edhe Heidi të duket si kur të thot ty që të shkosh ti të zihesh me quna. Bravo, falinderit, falinderit. Të shpirë të mutoj. Jo, dhe ti nuk dalon. Edhe dalë unë pasaj që shkoj të kjo dhe jasur njerëzve. O Romeo, tani, qdo gjë është pjesë e lojës. Naturisht, loja ndo njëherë mund tjetë... Qa lojës kjo, ma? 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 A mund të flasë? A mi Heidi, foli mi Heidi. Nuk më të gjonë, se nëse së të digjonë ty që të do mua, së më të gjonë, së më të gjonë. A mund të flasë, shpreu, fol, nxire të gjithën tani që pastaj të jesh rehat. Unë nuk cilëm asë rrugaq. Këtë mera kam unë. Po mos e kim, mos e si jam rrugaq, jam qytetar, ola. Po këtë mera kam, se kur ti qohesh ashtu, edhe i kesh qytë e intur, unë nuk e di që atë mendoj nga shpia. I zgjidh gjërat me fjalë me qytetari, nuk jam rrugaq, unë vetëm me njerëzit. Okej, shumë mirë, kjo ka rëndësi. Dhe gjithashtu, Romeo, dhe gjithashtu, lëre... Pa tjetër. Të më të luet njeri u zëmër, është absurde, të përmë një loja. Absurde është, po fliteni me njëri tjetërin. Heidi është... Vetëm e kam falë. Heidi është e rritur... Që unë grita dorën dhe e kam thëdhe sot para dite, që unë kam në këtë shpi, ore kam frik të lotë të dashurën vetëm, ola. Po pse... Kam frik, ola. Po qdoj gjejmë ore të dashurën... Kam frik, kjo që ndodhi sot. Po qdoj gjejmë ose nuk për... Dijoni tani. Është vërtet. Është vërtet që mund... Tani do flasim apo do talemi. Tani, ki parasysh një gjë, jeni në shtëpinë e Big Brother, jeni të rrethuar nga kamera. Po, vërtet. Pra qëfar mund të... Qëfar me ndonë se mund të ndodhë? Kjo që ndodhi, Ladion. Po kjo që ndodhi, po mirë pra e janë ndodhi kjo. Heidi është e zonja për t'i dalë për balë vetë kësaj gjës. Dhe nuk kap se të të ngarkoj ty. Po, e vërtet. Dhe plus fakti që ti... Unë s'kam që abuj më këtu me ndojun. Heidi nuk duhet të më ngarkoj mua, duhet të mos reagoj, duhet të shkoj të shtrien dhe të një kafe, ndërkoj që dy bura i eqin bluzën kësaj. Do të që të sosh. Si toni, e pim shu? Unë duaj që të bërë si të duaj shtio, Romeo, unë thjesht nuk duaj që gjërat të kthehen në skena të shëmtuara, qunash. Po, e më do se që jam rrugat, që o Ledion, po më parajgjukoni, që më thoni, ola? Nuk po të parajgjukoj për kundrazi, po të vë për para përgjegjësis që të mos shkojmë aty, unë nuk kam që të paragjykoj fare, unë e di... Po nuk shkojmë kur aty, unë siguroj ty e gjithë publikun, siguroj që të stime... Unë e di që ti e ingarkuar me gjithë të drejtën që mund të kesh,
dhe e kuptoj që reagimi yt mund të jetë i fort, por nuk do dua që ky lloj reagimi kaq shumë i ndjer të përfundoj në diçka që nuk do ishte mirë për asnjërin prej nesh. Nuk përfundon kur. Perfekt. Nuk kthyen dot ata 2 muaj. Perfekt, atëre po ju lëm me njëri tjetrin, ju lutem të mbyllni lidhjen me shtëpinë. Mishla e zlatshmën. Ky Big Brother përfundoi komplet, më jepni një krahër të krihem. Ai ka hall brenda shtëpis. Se Big Brother se sot po më ngasmojnë, po jashtë. Se aty është i vëzhguar me 100 kamera, po. Nuk po jashtë do ja bëjnë. Nuk. Jashtë. Jashtë një kshu kuti xhami. Si bërbarda, e kupton? E futin ka ajo. O zot. Si bërbarda. E heqim pak vëmendjen te kjo dhe shkojmë tek një gjë e bukur, ndalemi pak te giveaway top on top, një prej banorëve më të rinj brenda shtëpisë, i cili urojmë të jetë i qetë. Do të zilet pikërish nga kjo giveaway që ofron gjithashtu të shumë dhuratet të tjera mes të cilave një makinë. Ju kujtoj që një makinë, ka shkujt aty një makinë, një Range Rover, një rëzio, një makinë. Një makinë roje. Ju ftoj që duhet të bëni follow të gjitha profilet, që të kujdesuni që të bëni follow gjitha profilet, në mënyrë që të fitoni ose Range Roverin, ose hyrje në shtëpinë e Big Brotherit, si dhe shumë dhuratet të tjera, kështu që shkoni për të marrë më shumë informacion dhe për të bërë gjitha detet në Instagramin e Big Brotherit. Lediona, për ca kohë, unë thash, kaloj një mikrofon Ledionës, për ca kohë, tham që Egla ishte the new Lediona. Ja kam fut kot. Ja kam fut kot. Kush mendon ti se është the new Lediona? Asnjë nga ato. Si e, pa zëvëndësushme, pa. A, pra, po nuk e kuptoj. Shiko, Ledion, nuk e kuptoj pse i bini mi qap ka i shumë të Julit, sepse aty ke Francesca, jetë Miri, Egla, Romeo, Heidi, si, vetëm Julin akuzoni. A i ram në qaf në këtyre? U bë gjysë orë. Po jo, rrim bashkë ata, aleancën e kam pas që në fillim, nuk u zbulua tani. Ndërsa Juli... Po kë ke parë ti nga gocat që është më afër? Ha pra tani. Gocat më afër? Julit, nga gocat, nga ish klani... nga ish klani Juli's Angels. Kush? Tani më falë, Roza ka qëndruar shumë afër. Pa. Rikja po më afër, më afër. Rikja. Rikja, Rikja, ja, pa, sipas... Po e thotë, nuk e thotë dhe. Nuk e thotë dhe. Nuk e thotë. Asaj që i ndryshon intonacion i zërit, ti fletë okay. Juli. Jemi të merësisht keq me kohë, nuk kemi qënë kur në njerë kështu, uroj që të kemi kohë të bëjmë ato gjëre që kemi premtuar për të bërë sonë, të shkojmë me njëherë në publicitet dhe rikëtheni këtu në studio. Në Milano. Kush në angeli? Une, përveç familjes që dje, dhe më ka marrë mali për studion time, për Prishtinën, ka marrë mali për Diane Ronjë. Ka marrë mali për studion e? Po, studion tem. Studion wow. Time dhe të muzikës. Po, mi e vonë studion të asjelim, ty hajte ke dhoma surprizave. Hajde, hajde. Në kam së rësish mo. Okej. Okay. Edhe... Më thash për qatë kishte marrë mali. Edhe më ka marrë mali. Për studion e? Po ju në që po që? Studio kemi sa të duash ne këtu, ma nuk kemi ku t'i qojmë, ma shumë kemi. Te do ma surprizave. Te do ma surprizave, po. Kjo është pa drejt. Kjo është pa drejt. E po që të bëjmë, oti Milani nuk e sjellim dot. Te surpriza, te surpriza, ha më meriton. Një javë ke do ma bardu, hutove krejt. Nice. Atere, kjo është paka shumë studioja jote. Tani ke dhe një skalet që duhet ta lexosh sepse do bësh pak emisionin, okay? Okay. Gati, ulu aty edhe bëu gati për ta bërë siç e hej, po dëgjoj siç e bën me të vërtetë mos e bëj kot. Shatri. Okay, a me lexu? Aha. Mirëmbrëma prej me emeritonit. Sonte do të kemi një musafir tepër special. Që në, a me njërën time, a? Aha. Mirë mrama, prej meje, meriton një kiqi. E sonte do të kemi një mësafir te për special, që nuk ka veç një, por i ka disa talente. Mund të them që është më i rëndësishmi që kam investuar ndo njëherë. Vjen për të, për herë të parë në emisionin tim, ajo është talent në kryimin e instrumenteve dhe gjithashtu performon nëse mirim me të.
Vjen sonde për të performuar me çifteli, zonja dhe zotri. Zonja dhe zotrin, zoti Sami Mjekiqi! O meriton, po nuk e ke takuar kështu Don Johnin kur ka ardhur në studio. Atëre, zoti Sami, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Gati për performancën tuaj. Besoj kjo është hera e parë që vini në Meriton Mjekiqi Show, apo jo? Po, hera e parë është, faleminderit. Po nuk ju ka ftuar ai më përpara? Jo. I poshtri. E ka mendjen ke këto rrepistat e ka. Asnjëherë, faleminderit juve. Turp TV. Ju përshëndes të gjithëve. Gati, zoti Sami, për performancën tuaj. Po. Cilë ku dhe që jo më kanë prej vogël, më ka qune për sporte, më ka qëndrua afer, edhe i falenderona për gjithë që. Ka një gjerë. Atere! Ja, frona më të kutë për një emisionin. E, një emisionin, e. O, jetar, ja. Atere, babi ytë është në Big Brother sonte. O, mas një të në bojë. Edhe pas një kohë shumë të gjatë që kur takove Rinorin, nuk e di sa e nevojshme ishte të takoje një tjetër njeri afër zemrës tënde. Ishte apo jo? Ishte shumë e nevojshme edhe ma plotësoj shpirtin, sidomos këto ditë edhe këto javë cilat i kom pasë shumë të ngarkume. Unë jam shumë i lumtur edhe ju falenderoj të jashtëzakonisht. Zoti Sami! Kurdo? Si ju është dukur Meritonin? Si e keni për cjell? Po me ndonë gjatë lojes? Po me nojnë përgjësin me gjitha se të ashi... Meritoni është Meriton. Që do me thënë? Është për familje, do me thënë është shumë i mirë, është djallë shpije, është me të në tiparët e mira, nësaj përket. Neve po këtu loja si loj, është loj, po me ndojune, gjithë janë të mirë. Besajt fitën maj miri, kjo e ka përkrahjen tonë, maksimum, neve si prindë nga duke që është maj miri, dhe besojmë që është maj miri. Aska shtu pak për shbote, se aska qëndru në shpema shumë. Po ka shtu pre, se ngeni du të pa ty. Jarojmë fitoren meritorit, po dhe shokve tina, më varet prej publika. Qka vendosë. Qka vendosë. Shtu që e ju i një gjithë mirë. Këtë edicion edhe... Këtë edicion edhe prindrit janë... altruist në Big Brother.
Jam fantastic, gjithë. O meriton. Por no. Po ta kishe babi në emision, vërtet. Meqense e ke sonte aty dhe me siguri ai nuk vjen më. Edhe kur ti të dalësh jashtë dhe të rifillosh emisionin. Ça pyetje do t'i bëje? Po në fakt çdo pyetje on e babit ja humbo, por babku e ke gjithë këtë talent se babi din me bo edhe primat vetë, edhe gitare, edhe sharki, edhe gjithë shka. E kësha pyrë babë qysh e ke zbëru talentin tëndë, për po, kryuar gjithë shka të bukon. Kjo me ndojnë që është dhënti e Zotit, ato vinë vetë vetë ju, shtu që se di. As vetë si ka orë talenti, mirë po unë i punoj edhe vetë edhe kështu që... Zotit Sami, po të të pyes unë ty, Udo. Po të drejtojmë me ty, a? Po. Cila është gjëja që pëlqen më shumë të meritoni, pas edhe gjëja që nuk i ke njohur më përpara, po që duke ndjekur për herë të parë që kur ishte fëmijë 24 orë 24 e ke kuptu? Po mendoj që e ka një lloj qetësie që ajo më pëlqen të kjo më shumë të kur është i qetë, do më thonën, nuk e kom ditë që e ka këtë aftësi, do më thonën, për me mojë qëtësin, kështu, se... Mua më pëlqen edhe fakti që nuk pi duhan. Po, sigurisht që po. Babi ka krejt meritat. E, pra... Kjo nuk pi duhan, është sportist, është... Bravo, bravo! Dhe, mira si unë, nuk e kërti asë një duhanin, ka qenë qasja babi ndaj mes, ka qenë prind që unë ka thonë, djaljem, mëse pitë cigaren, se me mbo me ta gjithë cigaren, po më ka thonë djaljem, momentin që ti vendosë në shkollë, se ta frënë dikur cigare, të regëmë se unë ta blej paqetën e parë edhe pije. Se që edhe mjëra që ta ka shprejë, më ka të regu që së është e mjetë për shëndetin edhe non-stop, më ka qunë boks, në karate, në futbol, edhe më ka qëndru ofër për gjithë shka. I në gjanë shumë o meriton. Jeni... Para ti jo më shtarakun e. Zbërës, nuk ligna. Se më bëhej, direkt. Atere, në rast e Big Brother-i nuk mund të zgjatë si do të show ytë ka që gjatë, kështu që kështë momenti që duhet takohesh me babin tënde dhe të kthesh në shpi meriton. Falënderi shumë. Falënderit Ledion, falënderit gjithve, i përshëndet gjithë banorët mbrana, ju të dëshiroj më të mirën, shëndet, çdo të mirë në jetë, fitore të gjithë. Zoti Sami, falënderit juve që erdhët, na kënaqët shumë sonte. Shumë shumë falënderit. Meriton, më duhet të kthesh, më duhet të kthesh. Përshëndes, atë të folja gjithë, kanë bërë, të folja gjithë, të folja shumë, e mërë në gjithë. Përshëndet i gjithë, a më. Përshëndes, hej. Hajde zemë e shpirtje, tonë të duhë shumë. Hajde, ali, ali, ali. Komë jenë. Ma, gjithë. Përëndet. Përëndet. Mos harroni që duke nisur nga sot, pra ditë e mërkurë, banorët, njësoj si edicionin e kaluar, do të kenë mundësin që të në thonjza komunikojnë me ju për mes ndërfaqes virtuale Big Love. Big Love, bigtopvishchannel.tv është mënyra se si ju mund t'i dhuroni atyre durata dhe po ashtu t'i dërgoni mesaje. Kështu që do keni një ur komunikimi, njësoj edhe si sezonin e kaluar, për të preferuarin tuaj, për t'i quar durata dhe për t'i quar mesaje. Për më tepër, biglove.topvishchannel.tv. Thënë kjo, Big Love për juve, ka publicitet, shëndroni me ne.
Ja të kemi rikthyer edhe një herë bashkë. Faleminderit shumë që po rrini deri në këtë orë të vonë, por e mira është që nesër e keni pushim, që s'keni justifikime. Shkojmë në shtëpi. Qënë kërka një natë që nuk do të ketë qëtësi, është momenti tani për të folur pak për një pjesë të vajzave të shtëpisë, të cilat, po ashtu nga një pjesë të shtëpisë, janë komentuar gjithmonë si kur janë afër Julit. Mirë po, në një moment kur vllai i madh ju dha mundësinë që të ndanit opinione për finalet, u bë se bepi që mes Rikes, Rozës dhe Eriolës gjërat të mos vionin më si më përpara. Shohim pak klipin. Shof veten, shof Julin, shof Romeon dhe të katërtën kisha thënë Eriolën, je super lojtare. Kam një dyshim tek Meritomi Kiçi edhe te Jetë Miri. Emri i tretë është Roza Lati pa diskutim. Emri tjetër është Romeo Veshaj. Katër emrat e mi, Roza Lati, Julian Deda, Romeo Veshaj dhe Jetë Miri. Po janë ca relata që në këtë pikë të lojës me sa duket vjen në diskutim nga Roza. Dhe nëse i baraspeshon, është konsiderat Amerikën, po më lart më sa duket i shkon loja. Tutja ime është apo përpiqet Francesca të mbikoj Riken me politikat e Jetëmirit. Ku dyja, dhe që bëni? Që bëni që sa herë që unë them një mendim që mund tjetë kundër jush, për nëse si që sësh i soj si ju, e komentoni, ja, shef kanë influencu. Jetëmiri ja ka përmend, të të kishte shoqe ty aq të mirë, do të kishte zgjedh si finaliste. Duke marrë sëmundën nga kjo fjali, bie që të kanë diku fjala e këtij burrit, se s'doj përmendje, s'doj lidhje në tavolinë. Unë kam arritur 3 muaj këtu brenda dhe s'jam influencuar kur nga asnjëri. E kam bërë këtë lojën vetë. Nuk jam mbështet ke asnjëri. Ai shikon që s'ka zola. Ai shikon që nuk kemi fjalë pasani gru. Vini vetëm ti duke fola, do mlesh serohem. S'mle. Se ble vetëm ti e di që je moderatore shpirti, po mle me fon, po mle se u mendoj italisht edhe flas shqip. Mle konta për çe. Mban një qendrim neutral si lojtare, mund po ti s'ke qendrim, ndërkohë është dhe vet ajo që s'ka qendrim. Ti je të shëmbull situatën që të le të flasësh. Ti për e ti si se për mund të shpata. Sa lojën e jo të dhe aty edhe të kësaj. Morët vesh. Ti di që hallin kap. Ajo thot nuk po luj, po ashtu luj. Nuk më lën me fol. Normal që të ngrej zërin, se s'më lën me fol. Më flet sipër. Lojën, ata me situatën. Ta tashën. Ua, kjo është normale. 100% po e përdor situatën, se s'ka shans tjetër. Muaj tjetër mos ma hajde në fytyrë. More vesh, muaj tjetër mos ma ke kusht ose ka frikë ti se. Oh, me kë jeni suti. More vesh, u ka rikë. Hec, se po ne tjetër mos ma përdisim se. Mos ma hajde si gangster. Se ka frikë. Si gangster mos ma hajde se s'ka ka frikë. Se mund ngrit më s'mbien kush si gangster e mua. Un ty u mbyll gojën qunave të mbisi gangstere të thot la fazane nga hiqi. Kam zon nga pi, Monale. Panoj, s'kam zon nga pi. Qërke zon nga pi, se ka nuk kam zon. Se do pësi se të bëjnë qipi. Po jema nuk kam zon. Po jema se në momentit që të bëjnë influencuar, o them s'jam influencuar, o shim shpendimi i. Iksem qave të. E këtur me dare ti me fabrin qipse s'me me fol. Ti, se ke s'mdek jo s'mdek. Se nuk është ashtu, se me dani se jam influencuar. Edhe nuk jam influencuar. Më të shmenat, më të shmenat. Haron çfarë ka bërë, haron marrëdhënien me Meritonin, haron veprimin që i ka bërë dhe thjesht vazhdon normal, sepse kjo është Rika në fund fundit. Rika është një person që nuk e njeh qendrimin, ose nuk e njeh si term dhe e përdor kot, ose e përdor për fasadë dhe nuk e ka, nuk e ushtron. A e ke bërë lojë dhe duke dhe orë njërë? Dëgjo, dëgjo. Dhe shkër që lodhësh? Që kejti? Po mi më shumë, s'ka më si gjo. Po... Ja ule janë grej tonalitetet të më për hirë të raporteve tona, se si kam bërë argumenta për nga. Nuk do një majtë raporteve e lëve. Rika duhet ishte pak më modeste në raport me Eriolën, dhe ta dëgjonte si çfarë thotë. Por Rike nuk do vetë gjuk e ka kap ky Francesc Lëku dhe nuk dëgjon. Por për mua është marrëdhënie e nder, nuk është një marrëdhënie e mirë tashmë, sepse dy shoqë komunikojnë. Rike nuk do të komunikojë. Shfrytëzon ton sinqeritetin që ke ti, do të bëj lojën me ty. Ja kanë krejt bish të dy thonë një lojtare fort Rike, s'ma thaj të mirë këtu, që ja kam thënë Rike sa që është lojtare fort. Pa hajde të shih. Eriola ka marrë një frull në këtë lojë, ka marrë çik si flak, nga që rrin 24 orë me një lojtar vigjilent. Edhe e don ai shumë këtë lojë që është fut domethënë kokë e këmbë, e ka marrë me shumë vrrull, me shumë nxitim, me shumë a vërtet po
bën. Do të thotë që ti vërtet e ulërete dhe ke të drejtë. Po Roza ka një logjik tjetër. Me Roza merrem vesh shumë mirë. Sepse kjo ka një logjik tjetër. Njësoj e kanë, njësoj e kuptojnë, por kjo do më bëj këtë lojën. Dhe është në lojë 100% po ta them. Mos e harro si e këtë gjë. Çfarë jo? Jam vetja. Dhe ti duhet kuptosh edhe diçka, që kur them kam mendimet e mia rezerv, a gjë tjetër ai artikulo. Po mua duhet të bëj një figurë shumë të keqe Rikja me këtë lloj sjellje që është duke bërë. Bën figurë keqe sepse njerëzit e shohin e shikojnë dobjo standardin që janë dhënë. Që tjetër thot, tjetër bën. Tjetër i thot njerëzit bëjnë dhe tjetër bën vetë. Vjen natyrë ose gjithmonë afeksionojnë ti njerëzit dhe gjithmonë afusin. Për një dresh loje. Rike? Atëre, duhet ta nis fjalin duke thënë që unë në këtë Big Brother e shikoj ndryshe nga pjesëtarët e tjerë të shtëpisë. Kam vendosë të hyjë këtu me karakterin tim, me gabimet e mia, me emocionet e mia, pa bërë skema, pa bërë strategia, pa bërë alianca, pa bërë grupe. Por rrim e njerëzit që ndjehe mirë që më japin energji pozitive dhe që më lejojnë të të shprehem, pa bërë, si thuhet, dopjo standardë. A je larguar Rike ti nga Juli dhe nga Eriola? Jo, absolutisht, nuk jam larguar, unë vazhdoj të rrim me to, sepse kam konsiderat si për Julin, si për Eriolën dhe gjithashtu për Rozën. Por aman, kur unë them mendimet e mia, më thonë gjithmonë je influencuar. Unë nuk prekem në sensin që jam influencuar në lojë, po prekem sepse kam karakterin tim dhe ato mendimet janë të miat, nuk janë të dikujt tjetër. Pra unë prekem në karakter. Për këtë gjë e kam. Edhe gjithmonë më përsërisin, je duke loz, je duke loz, je duke loz. Jo, unë bëj atë që ndjej. Do më thënë që nuk është që zgjohem si këta që do zgjohen edhe gjenë kur ndështarin e vetë edhe dojnë t'i binë gjithë kohës. Jo, unë atë që ndjej, bëj. A ka diçka që ty nuk të pëlqen tek Juli, Eriola, mbase edhe te Roza? Tek Eriola e kemi sjaruar, Eriola nuk të lën të shprehesh, se vërtet, flet, e ka marrë me shumë vrull. Atë gjën e bëj dhe unë pa tjetër, ku jam nervoze, pa tjetër, nuk e lem njëra tjetërën të flasim. Përsa i përket Julit, Juli ka ja dy javë që më thot je influencuar. Jo, Jul, nuk jam influencuar, janë mendimet e mia, vinë nga unë, se zdonë ti ta pranosh, s'kam fajun, që zdo në ti ta pranosh që këto janë mendimet e mia dhe asë njëri tjetër këtu nuk më influencon mua. Juli është mësuar të bëj alianca grupe, unë jam një elektroni lirë, sa do që rrim ato rri sepse ma donë shpirti, po jo për interes, absolutisht. Pavarësi se Juli ka thënë që ti rri me kë rri për të shmangur nominimin, ose për të kapur prajmin. Absolutisht, unë kam pas debatet e mia këtu me pjestarët e tjerë, edhe jo, nuk më bëm frikë as nominimi, as dalja jashtë, unë kam një jetë të bukur edhe jashtë, që kështu nuk është që do qaj si disa njerës që këtu shesin edhe veshkëm për këtë loj. Unë kam ardhë këtu për të treguar veten, sa e thjesht jam edhe sa qatë karakteri kam edhe me gabimet e mia. A mendonë se Juli dhe Eriola janë ata që në thonjë za shesin veshkën për këtë loj? Po pa tjetër që po duket edhe ku janë në krevat, në gjumë, flasin për lojën. Unë rrim e ta sepse ma do shpirti sinqerisht, ndërkohë që ato flasin për mua sepse jam e përfshirë në loj, 24 orë, vinë të mua, më bëjmë pyetje, së është mendimi jotë, je influencuar, po jo pra nuk jam janë mendimet e mia, si duhet t'ja shpjegoj, ja kam përsëritur 400 herë, më bëjmë të njëjtat pyetje, kanë dy javë që më thënë këtë gjë. Okej, Eriola. Atëherë, si fillim, dua të cek që Riken, asa jo së më ka parë si lojtare, asun se kam parë si lojtare, jemi parë vetëm si Mikesha deri në ditën e 77 sa jam unë këtu sot. 87. Asa jeti, po të ti e më vonë. Në Merozën nga nga tjetër, kam pas dha frimitet si Mikesh dhe kam darë mendime loje, kemi bërë analizat të ndërcjellë ta me njëra tjetërën. Por të ndalem tani tek Rikja. I vetëmi problem që unë kam me Riken është se nuk lëm njëra tjetërën të flasim dhe ndodhin keq kuptime. Por Jana e Lojës... A është arsyeja pëse ti je afër me Julin edhe mënyrës e si Julin me ndonë? Të dalë dhe këtu. A ta ka një aleatë? E gjithë, se nuk të ndërprevat, lutën. E gjithë problematika ime me Riken, nisi kur unë menuat jenë time, i thash të shonë në tentativë
të influencoj jetë miri. Dhe Rikja thati, po më hedh poshtë, thua kam karakter të dobët nëse më thua këtë gjë. Mirë po, nga ana tjetër, dje, Rikja më tha që të shoh që influencojsh nga Juli, por unë i listova mendimet e mia, nuk më dogji sepse realisht nuk e shoh vetëm të dobët. Po unë e shoh, kurse ti të shoh çeri 5 minuta me të mirë, unë bëj jetë mirë, kam ndaj pa ti çfarë si them. Të lutem. I them është skuq, nuk pëlqen loja jote. Kurse unë me ju dy rri, ju shoh. Të mbaroj Rik. Është ndryshe. Se prandaj nuk merremi vesh se thotë Riola s'm lë të flas, por në vërtet po thuj gjëra drejt. Po drejt po them. Jo. Siç po thoja, e kemi nis që unë i kam thënë që ti ndikosh nga Jetmiri dhe mirë po Rikja dje, më tha që ndikosh nga Juli mua, se Riol. Kurse ti çfarë shef me mua me Jetmirin që skaloj as 5 minuta? A mund të flas o Ledio? Nuk rri fare me Jetmirin. Mua si Riol nuk më prek fare që si Meritoni, si Romeo, si Egla, si Rikja, si Graciano, më janë shprehur dhe kanë thënë, më falë që ju përfshiva, po janë të njëtët persona që më kanë thënë, të shoh që rri me Juli, ndikosh nga Juli, unë mua më rrijet me ato dy vajza, më rrijet dhe me Julin, dhe po, jam në një garë që më pëlqen të kem dhe aliancat dhe mendimet e mia të ndaj me një person që nuk më bien ndesh mendimet dhe parimet, por më barazohen, i kemi të njëjta. Kështu që nuk shoh asgjë të keq. Po, nëse Rikja thot që unë rri me njerëzit të cilët më transmetojnë energji pozitive dhe thjesht jam rehat, ti rri me Julin për këtë apo për lojën? Për të dyja. Për të dyja. Okay. Po, dhe ti mendon që Rikja luan, po nuk e thot që po luan? Tani, në qoftë se unë të them të lute, mos më risill më këtë diskutim, këtë argument, kur e shoh që po ripërsëritet tani. Eri hapi Juli, nuk e rihapa unë. Ledion, jemi 24 orë me telekamera. Eri hapin, më bëjnë gjyqin 300 herë i përgjyqen pyte. Ajo që më vjen keq është se unë me Riken realisht nuk jemi zënë kurrë dhe më vjen keq që po flas për një hiç gjë. Hitë gjë që të më thuash ti mua je influencer, sepse unë them mendimet e mia, se unë them mendimet e mia, mua më prek në karakter, më zonë s'kam një karakter të dobët. Për derisa ti më thua je influencer nga të tjerë që unë sërri 5 minuta me jetë mirin. Shisni veshkën për një lojë. Pa tjetër dhe në krevat flisni për lojë. Çdo moment që kam qatë kam qesh me këtë vajzë. Po shi që a thua ti, Rikja është duke lozë, nërko për balë më thua, jo, nuk je duke lozë, sepse këshu je. Roza, si e shikon ti situatën e ju të trejave karshi Julit? Ne kemi një energji të njëjtë, humor, në hamuabeti. Unë e kam thënë njëherë që për mendimin tim shpia është ndarë në dysh që nga momenti për plasës time më Sarë Gjordenin, që mbrapa u pasua direkt më skenën e Meritonit, dhe shihni më Romeo Hedin, Sara Bardi, Meritoni me Ilnisën, edhe Egla që rinim bashkë, dhe gjithë pjesa tjetër që rinim andej. Të gjitha pjesa tjetër ishim edhe ne që jemi këtu. Në hamuabeti kemi sensin e humorit, unë personalisht me Julin, në shumë gjëra shpesher ndajmë të njëjtën logjik për lojën dhe jemi të dy dakord për të njëjtën gjë. Riken e kam mikesh nga jashtë, Riola e vlerësoj shumë si vajzë me karakterin e saj eksploziv që ka dhe na ha muhabeti. Ato është dukur ndonjëherë sikur Juli ka dashur të ndikojë tek ju për X ose se lënë arsye në lojë? Me forësh. Jo, tek ty ose te gocat? Me forësh. Te gocat nuk e di sepse un jam karakterin diferent. Por të ka vetja ime, Juli nuk kanë dikuar, as a i të unë dhe as unë të a i. Dhe kjo duket qartë, do me thonë, relata ime me Julin, u vërtetua sot, që dhe të kjo prank që bëri Jetmiri me Liamin, që donit më fusnin mua në vale, ti nuk e kishe biseduar me Julin. Fare, sepse unë nuk kam besim të asni. Si do që tjetë dhe ku ma thonë diçka, e kam në më dyshe, me ndoj, pse ma tha për këshu, po shife se mos ma ka thonë dhe për ashtu. Unë si lojtare, jam gjak ftot, jam mëndje ftot, nuk përfshjem emocionalisht. Nga një pjesë... Këtë defektim, po mund tjetë e mira ime. Nga një pjesë e shtëpis, është diskutuar qysh herët për grupin Romeo i pari, për grupin e vajzave me të cilat Juli qëndron, njëra për tyre ka qënë edhe Lediona, dhe gjithmonë edhe me në formë shakaje nga studio është përfolur për kush është dhe një Lediona me daljen
e kësaj të fundit nga shtëpia. Le Dion, të themi një gjë, të lutem. Unë me Julin qëndroj shumicën e kohës që sa ka nisur Big Brotheri. Rria me Julin, me Gazin, për amon, kur s'kam bërë lojën me te, kur nuk kam hyrë të debatet që a i bënë, asa i s'ka ndërhyke debatet e mija. Gati tani për të lexuar rezultatet e zarfit, publiku ka votuar për të zgjedhur liderin nga e shtuna në mbrëmje deri sot në fillim të show-t. Shohim se kë ka zgjedhur publiku liderin e ri të shtëpisë. Presim zarfin. Faleminderit, Eva. Publiku ka votuar duke qenë i qartë edhe se lideri do të ndikojë direkt në televotimin për të shtunën, të zgjedh si lider Romeo! Romeo, të ftoj të vish me mua në dhomën e rrëfimit. Ju dua shumë. Ju dua! Ju dua! Ja të kemi bashkë Romeo, si që të folëm edhe më herët, me qëtësi... Ju fandej shumë, ju dua shumë, ju fandej shumë. Lërëson dhe gjukon çdo gjë që juve bëni aty brënda. Shtu që, mos e vritë mëndjen për... Po është okej, dua të them që... Me qëtësi, kërë është meraku i më i madhë. Me qëtësi, gjithmonë me qëtësi. Me qëtësi, po tjetër, jam bërë... 87 ditë sot, sa vine dhe vështishtësojnë gjërat, në njëre unë betë sensin e kohës, unë betë realitetin jashtë, edhe kur vlesohesh, do me thënë, fanderit, nuk e di, fanderit, shumë fanderit. Atëre, Romeo, publiku është i qartë që lideri, i cili është njëkohësisht imun, do të ndikoj direkt në televotimin për të shtunën. Oke. Qfar duhet të bësh ti në këtë qast, përveç se të jesh i qartë që je vet imun, të zgjedhësh edhe tre banor të tjerë të shtëpis të cilët përfitojnë imunitetin prej teje? Oke, Heidi. Heidi. Lidi. Lidi. Dhe Egla. Dhe Egla. Okej, atëre Romeo tëftoj që të dalësh jashtë dhe të vendosësht e video walli, ndërko kërkoj edhe Lidin, Heidin dhe Eglën që të rinë të video walli bashkë me Romeo. Hajde, futu në mes. Si, vidhe unë? Romeo, Heidi, Egla dhe Lidi, janë imun, Romeo si lider i zgjedhur nga publiku, tre të tjerët të zgjedhur nga Romeo. E gjithë pjesa tjetër e shtëpisë, në këto qaste, do të shkoj në televotim. Hapim zyrtarisht televotimin. Ju lutem, më jepni një plan të madh të
shtëpisë që të kujtoj dhe për publikun, pra në televotim shkojnë Jetmiri, Meritoni, Francesca, Rike, Roza, Juli, Eriola dhe Liami. Bashk me Gracianon. Kemi hapur televotimin, kështu që votoni, votoni, votoni. Pyetja është, kë doni të shpëtoni? Mbyllim lidhen me shtëpin. Votoni nga Shqipëria në 56666, nga Kosova 55099, nga Maqedonia e Veriut, votohet gjithashtu në My Vodafone App, në voto.top.vision.tv, si edhe nga shumë shtetet të tjera ku jetoni dhe na ndiqni. Kthehemi për pjesën e fundit, pas kësaj shkëputje të shkurtër. Kemi një moment ku të gjithë ju, për të paktën një orë, dy orë, do të argëtoni, do të kërceni, do të keni pak më shumë komunikim me njëri tjetrin. Ka ankesa Liami. Nuk kam ankesa, ju keni ankesa. Liami, Ledion. Nuk keni ankesa dhe doni që të bini kontradit me njëri tjetrin. Hajde, o Liam, lëre këto tani se e knaqe sot. Liam, meri dhe të tjerët, edhe dalim tek arena e supersportit, shpejt, shpejt, me vrap, me vrap. Vetëm një fjali, e keni parasysh Toy Story 2, është ai personazh i keq me syze, që rëmbet kukullat, ai është Liami. Ai është Liami. Në arenën e supersportit ju pret sonte Vox Palas. Vendi ku ritmi takohet me emocionet dhe ku përcillet esenca e jetës së natës greke. Aty ku performojnë muzikantë të shkëlqyer që i kemi tani, zonja dhe zotrinj, Andreas Drakopoulos dhe e mirë njohura Eranda Libova. Si jeni, mirë mbrëma? Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Po, po, mirë se ju gjetëm. A, sa bukur, banda është live, krijohet në fakt një përvojë e paharrueshme në Vox Palas. Mirë mbrëma, e cila ju mirë pret, çdo të premte dhe të shtu në orë 23 për të shijuar muzikën, kërcimin, por edhe pijet e zgjedhura në një vend ku argëtohesh në Tiranë si në asnjë vend tjetër. Kështu që mendojeni sa herë keni në një rast për të shkuar dhe për të kënaqur në Vox Palas, që sonte na kanë sjell gjithë energjinë, magjinë dhe kënaqësinë e tyre këtu në Big Brother. Kështu që festoni sonte, harrojini për pak orë debatet dhe zënkat me njëri tjetrin. Dhe shijoni muzikën, hyje, shijoni muzikën, shijoni njëri tjetrin. Faleminderit. Ju duam shumë, putje nga studio. Okej, ndërkohë që atje vazhdon muzika dhe ne do t'ju lëmë në dy kanale digjitale, por edhe në Top Channel pak çaste më vonë do doja shumë që t'ju thoja të gjithë besimtarve musliman, meqense është mbyllur muaji i Ramazanit, Zoti ju pranoft agjerimin, gëzuar bajramin juve dhe gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen. Bashkë shihemi të shtunën, natën e mirë, paçi fat.